Prej gati një muaj, projekti për portin e Durrësit është kthyer në mol sherri mes mazhorancës socialiste dhe opozitës. Kreu i qeverisë Edi Rama, duke prezantuar projektin Durrës Jahtëse Marina, deklaroi se ky do të jetë investimi më i madh i huaj në rajon. Por që në krye të herës, opozita e ka parë këtë projekt me dyshimet e saj, duke u shprehur ashtu si edhe inceneratorët, projekti i portit të Durrësit do të jetë afera më e madhe korruptive e qeverisë Rama. Pas një seance e cila zgjati më shumë se 14 orë, ku vendi miratoi projektin për portin e ri të Durrësit, vetëm përmes votave të mazhorancës, duke i hapur kështu rrugën investimit prej 2.1 miliard eurosh. Midis 107 deputetëve të pranishëm në sallë, gjatë momentit të votimit, vetë kryeministri Rama mungoi. Megjithatë, më herët gjatë fjalës së tij, Rama deklaroi se projekti i portit turistik të Durrësit është historik dhe nuk do të mundet ta ndalë as opozita, e cila sipas tij është kthyer në çorb rublash. Ky investim do ta kthej portin e vjetër Durrësit nga një platformë të zezë si surrati i të gjithë atyre që e përndjekin Shqipërinë qysh prej 1912-s në një prej porteve më të mëdha turistike në Zdeut. Shqipëria 2030 do t'i ketë. Ato që pret qysh prej 1912-s do të ketë dy porte moderne tregtare. Njëri në Vlorë është në ndërtim dhe tjetri atje në Porto Romano nuk keni asnjë shans na pengoni dot. Ndërsa, për kreun e grupit parlamentar demokrat, Enkelejt Ali Bejajn, ky projekt do të kthehet në aferën më të madhe të pastrimit të parave të krimit. Ky njeriu vjen dhe sjell, të paktën sipas fjalës së thënë atij në këto dokumenta, vetëm një shumër mizerabël prej 1.160.000 leon. 160 milion. 80 i ka në xhepin e djathtë, 80 të tjera do t'i marri kredi. Kaq, asgjë më shumë. Oh. Po pjesa tjetër, ku do dalin? Kush do t'i sjell? O si mund t'i gëzohesh që në këtë vend po vjen paraja e krimit? Ky është rreziku i madh. E hedh Shqipërinë në honet më të errëta të botës së perëndimit. Akuza drejt mazhorancës hodhi edhe ish kryeministri Sali Berisha, i cili bllokoi edhe foltoren për disa minuta, duke transferuar seancën në Facebook-un e tij. Për Berishën, marrveshja për portin e Durrësit shkel kushtetutën. Ne do fillojmë qëndresën në parlament. Ju, mos ikni, rini këtu, rini. Rini se është. Mos ikni nga sala, se këta këte duen të vendosin censurën. Hidheni poshtë të marrveshje. Marrveshja shkel me dy kamp, marrveshje stabilizim asociimit. Shkel kushtetutën e Shqipërisë. Marrveshja është i mashtrim fundëkryer ligjor. Edi Rama, i bindur t'jesh se tek porti i marinës do të përfundosh vetë edhe s'do të dalish pa kur për ti. Ska burg që të manë ty me këte që po bën. Si pasoje kësaj përplasjeje, konferenca kryetarëve vendosi që çdo deputet të flasë 10 minuta për projekt ligjin e marrveshjes për portin turistik të Durrësit, duke shënuar kështu një seancë maraton që zgjati për 14 orë. Ju të rejgjë vëmëndjen për të liruar foltoren. Si pas plan biznesit porti i Durrësit, parashikohet të jeti shtrirë në një sipërfaqe nga 1.3 milion 2 milion metra katror. A i do të përbëhet nga hotele me 4 dhe 5 yje, ndërsa parashikohet të hapen deri në 12.000 vende pune. 80.000 metra katror do të jetë hapësira e gjelbër, 700 metër linear gjatë si plazhi, 280 venda korime për jate të thjesht, super jate dhe mega jate. Mohamed Alabar, themeluesi i MR Properties në Emiratet e Bashkuara Arabe, i paraqitur nga qeveria si investitori projektit të portit të Durrësit, në një intervist për mediat arabe pas miratimit të këti projekti nga kuvendi i Shqipëris, u shpre se pritet të shiet një transformimi plot i një pjese të vijes bregdetare shqiptare në qytetin e Durrësit. Është një ndryshim loje, diçka për të cilën ne kemi punuar shumë në përpaskenë për një kote gjatë. Unë me të vërtet nuk mendoj se do të gjeni diçka të tillë. Ju keni këtë histori të pabesueshme në sfond, krahas asaj që do të jetë një destinacion krejtësisht i ri luksoz. Ne kemi bërë shumë projekte speciale gjatë viteve në mbar botën, por nuk kam dyshim se ky është pikërisht tek më të mirët prej tyre.
14 orë debat dhe një ligj special i miratuar me 76 vota për portin e Durrësit, një moll sherri midis opozitës, kësaj here bashkuar përsa i përket qëndrimit në lidhje me portin e Durrësit dhe majorancës e cila e çoi deri në fund projektin e saj. Në fakt dilemat për portin mbeten, natyrisht që është një nga ato çështje që i ndan njerëzit në pro dhe kundër. Do të flasim në këtë pjesë parë emisionit në lidhje me sherrin për portin e Durrësit. Për të vazhduar më tej pastaj do të flasim natyrisht edhe për zgjedhjet e reja që priten për kreun e SPAK-ut dhe protestën e 60-torit të paralajmëruar nga opozita e Zotit Berisha. Për të folur për këto çështje, jemi sonde në studio me Jola Hysaj, sekretare për marrëdhënie me publikun Partinë Demokratike, grupi i rithemelimit. Përshëndetje, mirë se erdhe. Jola, sonde në Spotlight. Është me mua Arben Meçe. Përshëndetje Meçe, mirë se erdhe sonde në Spotlight. Kolegu im Arbër Ida, i moderator nga Report TV, gjithashtu përshëndetje Arbër, mirë se erdhe sonde në Spotlight. Redi Rama, avokat, antar i Këshillit Drejtues të Dhomës Avokatis. Përshëndetje, mirë se erdhe avokat sonte në Spotlight. Ndërkohë që ne bëheshim gati për këtë, në fakt para një 3 orësh apo jo Arbër, ka është publikuar edhe një video e Alabarit, i cili me sa duket është një video e bërë më njëherë pas debateve, pas miratimit. Pas miratimit të e ndjekim këtë material dhe me këtë futemi në temë. With creating human experience. And the reason is that we love to create beautiful lives. And that's really what drove my real estate business for the past close to 30 years to grow and thank God, you know, we have a great reputation, good people as well. I really believe that we are just so lucky to do what we do in our lives and be able to dream it, detail it. I felt like Albania reminds me of where I come from, where development and progress and growth is there. And I guess Honduras is going to be absolutely the end of the best, so we can really start at an incredible level to create an incredible life. Shqipëria e kujton vendin nga vjen dhe Durrësit do të jetë maja e gjërave të mira që Alabar ka bërë në këtë video rreth asnjë minutë, jo, ai u munduat për mblidhje projekte më parshme, me sa duket një lloj përgjigje elokuente edhe për dyshimet që ekzistojnë jo vetëm tek opozita, por ekzistojnë edhe tek qytetarët në lidhje me atë se çfarë po ndodh me portin e Durrësit. Po nuk është e qartë, është kryeministria që e ka nxjerr apo qeveria, është Alabar vetë që e ka nxjerr këtë video? Në rrjetet sociale në Instagram, më sakt, të shkruar një faqe e re për portin e jahteve dhe marinën që do bëhet në Durrës, sapo shkruash një faqe e re 2-3 ditë, dhe aty është publikuar, por mendohet që mund të jetë në fazë verifikimi, pra për të marrë edhe zyrtarizimin, mund të jetë pjesa zyrtare e grupit Emar. Emar. Por Emar del përsëri, ndërkohë që po, është vetë logoja. Po ta shikoni videon, është Emar del në deli pari edhe zoti Alabar vet, ai që do jetë edhe personi kryesor ky që gjithë të diskutimi, por ndërsa të presim zyrtarizimin nuk mund ta themi 100%. Po jo, ajo që të bëm prandaj është dilema sa aty del Emar. Këtu kemi Alabar, ndërkohë kontrata është me i ka vënë fytyrën Eagle Holdings, i ka vënë fytyrën vet zoti Alabar, kështu që kjo është marrëveshje kuadër. Po, kjo ka shtot video. Vetëm Eagle Hillsin, Real Estate. Kemi Albanian Sea Sports që është shqiptare. Pjesa shqiptare. Dhe kemi NSHMI Development LLC. Pra, nuk ekziston e mari. Dhe, si gjithmonë, mungesa e transparencës, ajo çka është kyçi i kësaj dosje, përveç se është pagar, një gjë që është mega afera dhe mega skandal i shekullit për një port i cili është në geostrategjinë, në politikën dhe ekonominë jo vetëm shqiptare, por dhe të gjithë rajonit, përbën shkeljen më të madhe të gjitha korrave. Po ky entuziazëm i Alabarit në këtë video nuk është as pak ngjitës për ty? Po si mund të jetë pavarësi, si mund të mos jetë Alabari kaq optimist?
kur po merë falas me 1 euro në kontrat, të gjithë tokën që i përket qytetarve doktori do jep të Shqipërinë me 1 euro të gjithën. Një lloj siç po merë të gjithë portin, i cili është burim të ardhurash për qytetin e Durrësit, dhe nga ana tjetër po e merë falas sepse nuk është duke ndërtuar një port tjetër në Vlerë. Jola, se do natyrisht do flasim, megjithëse gjithë këto ditë janë bërë debate në lidhje me këtë edhe nga ana teknike. Po flasim ti e qytetarë Durrësit dhe në mundësinë e shumë njerëzve që unë mund thrisja sot nga opozita thirr aty duke qenë edhe qytetarë e Durrësit. Ka dy debate njëherë. Është debati nëse porti duhet zhvendosur që aty për t'i hapur rrugën një projekti të ri të madh, interesant etj. Është për studimin e këtij projekti? Mfal, jo, po themi, këto janë dy debate. Pra ky është njëri debat dhe debati tjetër është pastaj se si po futet ky projekt dhe a ka premisa për afer korruptive në këtë projekt. Të qëndrojmë tek i pari njëherë. Ty të pëlqen porti Durrësit ashtu siç është aty në atë qytet bregdetar i cili gjithmonë e më tepër po orientohet tek turizmi? Unë që jam lindur rritur në lagjën nr. 1 i Durrësit, që do thotë është pikërisht aty ku është porti. Dhe çdo qytetar i Durrësit, deri dje kishte Shatërvanin, kishte të gjithë sheshin përpara ketora veneciane që sot ekziston Veljera, dhe çdo vlerë historike e këtij qyteti bie. Ky port është disa mijëra vjeçar. Nuk besoj që erdhën në sensin e asaj dursakët e lindën portin në ditë sotme. Ky port ka qenë me qindra mijëra vite aty. Që nga ekzistenca 3000 vjeçare e Durrësit e deri më sot nuk ka qenë rastësisht. A është bërë një studim tjetër për portin që pritet të ngrihet në Porto Romano? A dihet se sa do të jetë investimi për këtë port? Sa është parashikuar fitimi nga ky projekt, jashtë quajtur projekt diellor nga ana tjetër? Nuk është projekt diellor ky. Ky është një fati i portit të mallrave të Durrësit. Sa qarkullon sot? Qarkullon në portin e Durrësit minimalisht 5 milion euro në vit. Sa do të qarkulloj gjatë kohës që do të jetë deri në 2045-ën, do jetë porti aktual, do jetë në ndërtim e sipër, dhe flitet për një marinë e cila bëhet në fazën e fundit dhe është një nga marinat më të vogla të rajonit. Ku do të shkojnë këto mallra? Sepse të gjithë kompanitë, sa është kosto që do të ketë shteti shqiptar dhe qytetarët e Durrësit nga koncesionet që ndërpriten, nga marrëveshjet aktuale tregtare? Të gjitha këto duhet analizohen. Jo, porti do vazhdoj të jetë funksional me bazë të përsa ko nuk është bërë gati për të transferuar, do vazhdoj të jetë funksional. Po si do të jetë funksional? Po do jetë, do vazhdoj të punojë. Ju keni aktualisht që flasin, duke qenë se këta thonin që ne jemi kundra BE-s, jemi pro BE-s, jemi qeveri e cila do të shkojë drejt Bashkimit Evropian, ndërkohë që BE-ja do të tërhoqë një nga fondet më të rëndësishme që ti kishe për zhvillimin e portit Durrësit. 28 milion euro. 28 milion euro. Dhe sa miliona euro janë investuar deri më sot? Atëherë, ne po shkojmë drejt nga e sigurta, drejt panjohurës. Dhe gjithnjë e më shumë transparenca është zero. Ok. Meqë, nga e sigurta drejt panjohurës, thot Jola. Qështë i që tretoj, Jola, në më lejon të flashtusë. Me knejstirë. Ishin aq shumë të gjëra për çështjen sa unë duhet t'i sistemoj. Dhe në sistemimin tim do të filloj të arsyetoj për së mbrapshi. Do të jemi në dieni që zhvillimi i këtij porti bëhet me dy faza. Dhe këtë është në marrëveshjen që... Po, i këti porti, po i portit që pritet të ndërtohet që nuk ka studimin nga... Të lutem, do bëhet në dy faza. Dhe në qofë se kemi për para portin, faza e parë zhvillohet në këtë pjesën këteja. Në tokë. Por në fakt nuk duket, sepse është dukur si logik. Është në një pjesë ku aktualisht është përdorur për depozitimin e qymyrit, kromit, ekurit. Dhe në këtë moment që flasim, nuk ka asnjë kapacitet për të hëkshu portual. Kush nuk ka kapacitet? Është vetëm vend depozita, asgjë më tutje.
Çka do të thot? Pra faza e parë do zhvillohet kjo thua. Në kapacitetet që ka porti Durrësit, kur nuk ka qenë i mbushur totalisht kapaciteti, sepse ne nuk kemi pasur ai shumë marrëveshje tregtare dhe aktualisht që flasim, vëmendja është tek ne, sepse kemi pasur shumë më shumë marrëveshje tregtare dhe pritshmëritë ishin për të krijuar akoma më shumë marrëveshje, duke qenë një nga pikat kyçe në rajon. Ndërkohë që me bllokimin e këtij porti, do të thënë që ti ka shumë nuk do të thotë se ka argumente të rastë. Dëgjoj një argumentim, un po flas si qytetar. Mbaroj si qytetare. Do vazhdosh pra si qytetare. Po, më thuaj. Po, do të thënë qytetari do të thotë të respektosh me argumentin. Patjetër. Pra do të zhvillohet një territor i cili nuk cënon fare funksionimin e portit sot. Fare. Dhe kush e njeh portet, dhe kush e njeh mënyrën si funksionojnë portet? Ajo hapësirë që është faza e parë nuk ka lidhje fare me funksionimin e portit. Përdoret për depozitim, është vënë plerash dhe bilen qofs do të shoh nuk ka as depozitim tani. Në zonën pranë qytetit ka një rrethim që është kanë qenë depozitat që keni parasysh u dogjen një herë dhe u vendos të hiqeshin. Në midis tyre ndodhet një zonë ku depozitohet në këtë moment që flasim kromi qymyri dhe midis saj dhe detit ka një zonë të tërë që është moçalishte. Është e vërtetë. Të lutem në këtë moment, është apo nuk? Në këtë moment mund ta transmetoni fotografinë e bërë brenda këtij muaji satelitorin në zonë? Kaloja ledit edhe ta... Nuk ka të vërtetë kur flet me mua. E kemi këtu. Me mua kur mos e thoj fjalën nuk ka të vërtetë, nuk është e vërtetë. Portin e njoh shumë mirë. Nuk e njeh fare. Nuk e njeh fare. Vazhdoj. Ja, nishte se kontrata faza e parë e transferimit 7 vjet. Po. Që do thot nuk cënohet puna aktuale në port, do jetë terminal pasagjerësh edhe për mallra derisa të ndërtohet pjesa tjetër. Vetë 7 vjeçare faza e parë, sepse po shikoj pak kontratën. Nuk ka terminal pasagjerësh. Pjesa që është aktuale? Pjesa aktuale ne kemi nga 2023 deri në 2030, kemi ndërtim vetëm të apartamenteve, mjediset tregtare dhe një. Po pra, po është kjo zona që thotë, kjo është 7 vjeçare apo jo? Që thotë nuk cënohet aktiviteti aktual. Që thotë edhe Meçja edhe Arbri. Pra kjo është ajo çfarë bëhet tani dhe puna e portit nuk pengohet. Dhe kjo i jep kohë edhe 7 vjeçës së Porto Romanos që të bëhet port i ri. Kjo është logjika. Po sa vite duhet që të ndërtohet? 7 vjet, pra 7 vjet. Porti i ri duhet 7 vjet? Po, brenda 7 vjetësh është parashikuar. 20 vjet, po vetëm pjesa e porti i ri, porti i ri i mallrave po flasim, jo marinave. Porti i ri i mallrave don vetëm për një master plan, për krijimin e një master plani. Për të studiuar zonën, se nuk besoj që ata që në 3000 vite vendosën të ishte pikërisht aty ai port, nuk besoj se ishin të marrë. Disa studime i kishin bërë, se mund ta kishin bërë që në fillim tek zona ku prezumohet të ndërtohet porti i ri. Do ngati minimalisht arshtjellësia e detit e mjaftueshme për ankorimin e anijeve të nga që ankorohen aktualisht për mallrat. Unë po flas në ajër, po marshtetoni sepse. Në qoftë se të hapësh portalin e portit që ke, flitet që është një port i cili e ka thellësinë 7 metër, në zonë e kalatave vetë deri 9 metër dhe 11 metër. Sa do të jetë në Porto Romano? Ka mundësi të lutem? Po. Nuk mund të them 7 gjëra, do të them rreth gjërat. Mos më ndryj kur them, se nuk është serioze kjo. Sa do të jetë pra? Po, sa do të them, ky port që ti po shef. Pra porti Durrësit që është i cekut domosdoshmë. Një tjetri që do ndërtohet. Të lutem një herë, të lutem, dëgjoj. Po dëgjoj më kur dëgjoj. Do t'i them dhe atë punë. Do të them parin. Po, atë punë. Është thellësia 13 metra projektuar. Ku? Atje në Porto Romano. Në Porto Romano, po, është e projektuar, është projekti gati. Po, më po gati është. Do e thonë projektin ta tregoj këtu. Po, mirë do ishte që ishte transparenca, ajo që ne po kërkojmë është transparenca. Po, nuk është, ore, kjo nuk është transparenca që kam unë. Këto unë i marr nga media, nga socialia. Po më lidhe mua internet direkt këtu, do të nxjerrë unë me kërkim projektin, që ju nuk doni ta lexoni. 3D është edhe projekti. Jo, mos është, nuk është 3D më gëzon, jo. Nuk është 3D. Është një projekt për të cilën janë dy bledhe qeverie. Dy bledhe qeverie. Dëgjoj, para se të flisni informonit pak. Po patjetër. Ka një qeveri një bledhe midis qeverisë shqiptare dhe qeverisë Kosovës, ku në themel të kësaj mbledhje është marrveshja që ka të bëjë pikërisht me këtë port dhe që ka të bëjë me portin e thatë që do bëhet Kosovë. Ka një marrëdhënie, dëgjoj, mësoj që pastaj thotë. Porti i Thatë, kështu quhet. Porti i Thatë në Kosovë, okay. Dhe porti i Thatë nuk do të thotë vetëm kjo. Është përpunimi i këtyre materialeve që nuk do të shkarkohen këtu.
Po të vjen si që janë të shkarkojnë atje. Ka një marrëveshje tjetër që është bërë para një 10 ditësh apo 15 ditë, mos gabojmë, midis qeverisë shqiptare dhe qeverisë maqedonse, që përsëri ndërtohet mbi këtë port, jo mbi këtë që është tani, mbi atë që do ndërtohet. Po, dhe implementohet pas 20 vitesh. Jo, nuk absolutisht jo pas 20 vitesh. Atëherë nëse të thash një herë që ka këto marrëveshje që flitet mbi një projekt konkret. Së dyti, ka përpara 6 muajsh që është dhënë koncesioni, kanë filluar dhe është bërë projekti. Koncesioni i kujt është dhënë? Unë po flas për projektin e Porto Romanos. Dhe projekti Porto Romanos tani është fazë në projekt zbatimi, zonjë. Sepse logjika e projektimit. Po filloi që asnjë duro kur do filloi. Por ka një logjikë gjëja. Po. Më the dhe unë ngrita plotën këtu që ka vetëm 3 ditë nuk ka se dhe një gjë dhe po shkojmë drejt panjorës. Jo, drejt misterit. Jo, duhet minimalisht një herë të kesh bërë një projekt nga fillimi deri në fund, kuptosh si është logjika e projektimit. Logjika e projektimit është e tillë. Logjika e projektimit është e tillë. Bëhet projekt ide një herë. Miratoj projekt ideja. Mbi projekt ide dhe projekt zbatimi. Ai port atje është në fazën e projekt zbatimit dhe së shpejti dhe tani po negocohet firma zbatuese. Po negocohet tani me qeveria shqiptare. Opinioni publik kur e merr vesh këtë? E ka marrë po se do ti. Nuk e duam. Edhe ti nuk e ke lexuar ti. Kur është zotrim? Zotrim nuk e ke lexuar ti. Opinioni publik. Redi. Nuk e ke lexuar ti. Ta dëgjoj Redi. Opinioni publik. Nuk jam mund kontraktor. Jam ai që marr informacionin nga media. Qartë, në online. Porti Durrësit nuk është vetëm i Durrësit, është i gjithë shqiptarëve. Është port shumë i rëndësishëm, mira vjeçar siç u tha. Po më rëndësishmja besoj se gjithë shqiptarët bien dakord që të gjithë duan zhvillimin. Duke folur me shifrat dhe me projektet të cilat shfaqen, mendoj që askush nuk është kundër zhvillimit, por problemi besoj parimisht para se të kalojmë detaje se sa është fitimi, kush janë të ardhurat, si do të transferohet porti. Mendoj që gjëja e parë që duhet bënte qeveria shqiptare, duke qenë se është projekt, siç e thot vetë, strategjik, projekt shumë i madh, projekt i cili ka kërkuar një investitor të veçantë për të arritur qëllimin, duhet patjetër të merrej mendimin e qytetarëve, si mund të merrej. Këtu në Shqipëri janë harruar fatkeqësisht referendumet dhe nuk ndodh më të bëhen, u bë vite tashmë. Por është bërë një bashkëbisedim me qytetarët nga ana e qeverisë para pak kohësh dhe midis shumë pyetjeve të tjera duke kërkuar edhe rritje të disa dënime penale që mendoj që nuk ka qytetar shqiptar që mos ta pranojë, nuk është pyetur a duhet ndërtohet një port i ri në Durrës me këto kapacitete apo me dëna të tjera. Mendoj që pjesa parë apo fakti pasjes një projekti nuk është element i më i rëndësishëm për të mbushur mendjen e qytetarëve që ky do jetë projekti më i suksesshëm. Kemi pasur nga ana e qeverisë dhe projekte të tjera, të cilat janë trumbetuar si projekte shumë të mëdha me benefite shumë të mëdha për shqiptarët, dhe në fakt në realitet kemi parë që rrugës ka pasur deformime dhe nuk kemi arritur aty ku duhet apo aty ku është premtuar. Pjesa ku flitet dhe për përfitimet dhe pjesa ku flitet për strategjinë kombëtare duhet ishte këshilluar në mënyrë të pa diskutueshme me qytetarët. Nuk ka qeverisje, nuk ka bashkëqeverisje si thot kryeministri, pa marrë mendimin e qytetarëve. Mbledhjet e dy qeverive mendoj se janë shumë pak për të dalë një projekt kaq të madh, për një projekt kaq afatgjatë, pra deri në 2040 e ca, i cili 25. Do afektojë jo vetëm Shqipërinë, por edhe rajonin. Nuk e dim se kush mban përgjegjësinë nëse ky projekt nuk del kështu siç thuhet sot. Dhe kjo besoj do jetë problem në të ardhmen. Po pse nuk e di kush e mban përgjegjësinë? Ka një kontratë në mbi bazën e cilës do funksionojë gjithë ky projekt. Është një kontratë që me disë qeverisë që përfaqëson shtetin shqiptar dhe firmën. Disa herë më thënë, të vetë me një gjithë që një avokat nuk do të bëj pyetjen, është kush jep garancin për një kontrat firmuar. Në bëj pyetjen si që dhe ta. Se, jo, je avokat. Fola, të vetë me një gjithë që avokati nuk do të bëj pyetjen. Sepse ju e dini që çdo lloj bashkëpunimi ka risku më brenda, është sigurt kjo. Çdo lloj bashkëpunimi. Por, risku në merë përsi për kontrata. E merë akti i cili nënshkruhet midis palëve dhe ku merren përgjegjësitë. Dhe në momentin kur ju si avokat thoni kush e merr përgjegjësinë, do të thotë që nuk keni më në pozicion avokati. Do lutem këto në pozicion avokati kur flet, po folë si qytetar, flasim qytetar. Tani unë nuk e di, dolën ato?
është ligji për investimet strategjike në Shqipëri. Përse? Dhe përcakton shprehimisht që investitori strategjik duhet të dëshmojë 10% të kapacitetit financiar për realizimin e projektit përmes bilanceve të shoqërisë që merr statusin strategjik, kreditimit dhe institucioneve financiare vendase ose të huaja në besueshmëri të lartë. Përse po flasim tani? Garantimi 10% i investimit nga institucione shqiptare ose të huaja me besueshmëri të lartë. Përse po flasim tani? Garantori i këtij projekti është NSHMI Development LLC. Kjo kompani njihet në Dubai për çfarë? Për ndërtime dhe shitblerje të pasurive të paluajtshme. Më thoni ku është banka dhe institucioni financiar i cili garanton këtë projekt në këtë lloj mesi? Pra garantori që del në momentin e parë që Alabari nuk ka më fuqi financiare, se ka thënë 80 milion lek, 80 milion euro, më falni, do t'i ketë financim të vetin, 80 milion euro do t'i marri kredi nga banka. Dhe pastaj, nëse nuk ka blerje, se unë nuk e di ku do dalin gjithë to miliona euro që do blerin të apartamente. Deri tani ka ngritur 17 çështje, meqense më kapë këtë të fundit, duhet të dish që kur bëhet një marrëveshje për investime strategjike, janë dy burime që dalin garant për investimin përposht një kompanie tjetër, e cila dhe dy burimet janë burimet financiare të vetat. Po, që ka 80 milion euro, që nuk që ka pas blerën. Të lutem, me qetësi se do të them dhe atë që do thuash ti. Po. Por këto 80 milion euro nuk janë të lidhur me NPC-un që thua, s'ka të bëj. Pra me fjalë, faktori i shoqërisë e cila është ajo që është garantore nuk lidhet me lekët që ka, ky lidhet me tjetër gjë. Me çfarë lidhet? Lidhet me tjetër gjë, jo me lekët. Ka gjë shumë aftë. Edhe një herë, nuk lidhet me lekët, ka gjë sigurt, sepse. Po me çfarë lidhet? Të lutem edhe një herë, me lekët. Atëherë një gjë është e sigurt për cilën po flasim ne tani. Lexove një dispozitë që ka të bëjë me lekët. Dhe por tani dëgjoj garancinë e qytetarëve që po ngelin pa portë dhe nga ana tjetër pire që të ketë. Sa do të bëni pa portë, do ta shpjegoj. Mos bëj politikë, ose politikë bëjmë mirë se ti po bëj teknik tani. Deri tani i lexove një dispozitë që the. Jo, propaganda. Deri tani lutem të më. Është jashtëzakonisht shumë e bukur. Problemi është që nga 3D-ja të kalosh në faktike. Po s'kemë 3D më zonë, nuk kemë 3D, dëgjoj, një offshore. Tani ne ishim si gjithmonë ka një kompani offshore. Po një minutë, zoti themi radh. Lexove një dispozitë, okay. Dispozita fliste për 10% garanci. Po. Fliste për lek. Dhe unë po flas për lek, ta nuk po flas më çfarë do të ndodhë në Durrës. Ti po flet për lek, por çfarë do të ndodhë në Durrës? Po duro më tani, duro, themi për lekin, çka ti lexove, se lexova unë. Ti e hapë këtë pisë, apo unë? Po. Të ka thënë zotnia, 80 milion i kam kesh të mijët. Dhe 80 milion të tjera i ka marrë garanci bankare nga bankat arabis dhe i ka depozituar në këtë marrëveshje. Dhe sa është vlera totale e projektit? Të dyja këto përbëjnë 160 milion. Po. Për të garantuar, sa është vlera? Për të garantuar 10% për cilin ti flet. Dhe në momentin kur diskutohet pastaj që ky 10% po, nuk është garantuar, sepse është çështja 80%. Në fakt për mua nuk është problem 80%. 80 janë garanci financiare apo është shuma investimit fillestar. Kompania të marr statusin e investitori strategjik me ligj. Dhe atë ligj nuk e lëviz njëri, sepse ky plan biznesi është plani biznesit 2 milion, se u thash 80 nga bankat, po nuk është 80, është më tepër, që plotësohet të përgjithshme. Jo, 80 është deklaruar të paktën. Nëse ka ndonjë gjë tjetër që nuk dimë ne, mirë do ishte të bëhet se transparencë. Pse? Sepse zotëria ka fitu, jo zotëria, po kompania, se nuk ka fitu zotëria. Po zotëria do fitoj më. Po jo më. Kjo është më shumë se sa e sigurt, se me 1 euro në kontratë po i kalon certifikatën e bonusit. Dizoj nuk ka me 1 euro. Edhe mos e pisë formoni ambientin, se s'është njëra. Nuk është e vërtetë. Po s'është fare, do ta them ja ta mbarojmë këtë njëherë. Ta mbarojmë këtë, mos ta mbarojmë zonë, ta mbarojmë njëherë. Që i kalojmë një kompanisë në pronësi do të. Ta mbarojmë zonë, ta mbarojmë 1 euro. Ta mbarojmë. Po, më thuaj. Do marrësh vesh kujt i kalon? Kujt i kalon? Ja do ta shohësh kush i kalon. Po, më thuaj. Prandaj mos disi formoni ambientin kot. Po ju e nisni dhe nuk thoni asgjë konkrete. Un kam thënë deri tani, ai person që vjen. Atë për çana hyn punë garantori. Oj zonj, duro, se ka një procedurë ligjore në drejtën e pronëtarit që kërkon garantorin. Pse më duhet mos i më kërkon mua pse?
Që i sjedh njëri nga përfaqësuesit në këtë sipërmarrje që ka fituar statusin e sipërmarrësi strategjik. Po pra, po kaq. Pse? Po sepse nuk është ai sipërmarrësi strategjik në Shqipëri sot. Ka të tjerë, domethënë. Po është kompania që prodhohet në Shqipëri, sipërmarrës strategjik që më për sipër të bëj këtë investim strategjik. Dhe në këtë kompani, e cila merr për sipër të bëj investimin, është edhe Porti i Durrësit, zotëri. Po këto nuk i thon këta. Po pra po është 33% që i shtetit ja manipulimi që bërë. Ja manipulimi që bërë. Gjohet a i manipulimi që bërë. A i vendim që thua ti, i kalon Portit të Durrësit pronsin. Kush i kalon Portit të Durrësit? Ky vendim që vdeti 1%. Jemi i... Ja kalon Portit, zonë, ja kalon Portit që Porti me këtë pasuri të jetë prezente në këtë kompaninë. 560 metra katror të Portit të Durrësit. Kujt i kalon? Portit të Durrësit do t'i kalon në pronsi të plot kompanisë për vlerën 1 euro. Kujt kompanie? Dhe dhe kompanie, cilë kompanie? Po për tjetër do t'a lezoj unë këtu kështë. Kompanie e resh shtetërore që e merë. Po jo me e resh shtetërore? E merë shtetërore, zonë. E merë shtetërore. Atëri, ju kur bleni apartamentin, zotëri, e bleni në ajër, apo ja, ta themë unë këtë tani, sa bukur që erdhe këtu ti, tani çfarë ka ndodhur bën? Që të ushqerojnë këtyre që dizvojnë ambientin. Shteti shqiptar, shteti shqiptar, atë pronë ka pronë shteti, ka qeveria, nuk e ka porti. E ka qytetarët e Durrësit e kanë qytetarët e gjithë Shqipërisë. Ka shteti, shteti është përfaqësuesi i gjithë qytetarëve të Republikës së Kipërit. Dorota, nuk është çështje politike. Kjo është çështje tani çfarë do të bëj? Në një mënyrë sinqerisht po bitem unë. Sinqerisht po bitem me ju. Po, më thonë. Shtet, kush është shteti? E di kush është koncepti i shtetit? Po s'po e kuptojmë kush është shteti. Po pra është përfaqësuesi i popullit. Përfaqësuesi i popullit. Vendimi popullit. Që në kurrizë të popullit merr vendime kur popullit. Në asnjë vend nuk e ka populli pronë shtetërore, por ka ligjërisht shteti. E ka shteti. Administron institucione. Shteti gjë më. Por çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? Çfarë do bëjmë? Mos tym në parim e tjera. Shteti nga anëtia ja ka lënë këtë në pronësi. Kujtja ka kaluar? Portit. Dhe atë kanë pronësi portit. Tani porti futet në bashkëpunim aksioner me 33%. Kjo është kjo kompania, si quhet kjo? Kam kompania Harbor Mundimor, si quhet pjesa? Kjo është kompania shtetërore. Duhet të sqarojmë gjëra se çfarë thiet se vetë orientojnë popullin. Agency. Tani shoqëria e cila do të merret dhe që fiton statusin e investitori strategjik. Pra statusin e investitori strategjik. Janë të dyja kompanitë bashkë. Jo, më ka fituar shoqëria aksionerit. Po pra, po që janë bërë dy Barin dhe shteti shqiptar. Këtë nuk kuptojnë këta dhe këtë disinformojnë. Shteti ja kalon kompanisë së vetë që ka krijuar, e cila do futet si aksionere. Këto, kjo është pjesa e aksioneve në cilën futet. Pra nuk ka para që edhe Shqipëria, po futet me... Çfarë do thënë? Nuk e Shqipëria për formula klasike. Formula klasike. Formula klasike që ndodh në territorin e Republikës së Shqipërisë historikisht 30 vjetë. Një person që është pronari i tokës, që në këtë rast është shteti, është porti, kompania, bën bashkëpunim me investitorin dhe thotë 30% të investimit e ka unë, 66% e ke ti. Ku është 1% këtu? Mësojnë ato dhe lexojnë mirë ato. Po, patjetër. Dhe tani çfarë po ndodh? Po nga taksa. Këto port këtu, këtë port këtu, nuk do ta bëj alabari zotni. Po do ta bëj kompania që ka fituar statusin e investitorit strategjik. Nuk do bëj alabari. 66% alabari, 33% Po pra, këtë morvesh. Tani kjo morvesh. Tani shifeni çfarë ku po zhvillohet projekti. Shifeni ku po zhvillohet projekti. Ja ku e keni situatën para një muaji. Është gjithë pjesa e djathtë e këtij portali këtu. Gjithë pjesa e djathtë. Shifeni si po çfarë ndodh depozita. Domethënë te rrethi i verdh. Nga rrethi i verdh deri ku është gjëja këtu? Deri në cep të ekranit. Jo, apo deri poshtë. Deri poshtë te unda. Jo, më jo këtu kjo. Po pra po këtu. Megjithatë, me çe ngrihni këmbë që ta harrosh. Gjithë kjo pjesa këtu është, gjithë kjo pjesa këtu është porti, është fazë e parë. Një sekondë me çe nuk të kapi kamera. Ku është motori? Ja, ku është kjo pjesa këtu? Kufiri këtu dhe nuk preket kufiri. O, ju lutem, po lodhet kot meçja. Çfarë zhvillim portual ka në këtë vend? Shiveni depozit, duket nga ajri që është depozit. Meçja, edhe një herë të lutem ma shpjego. Nga ajri që është depozit. Nga cila anë kemi më mirë meçën, një sekond, po flas për regjin. Nga cila anë kemi më mirë meçën që t'na shpjegoj një gjë. Nuk e nxjerr dot atje. Mund ta nxjerrim këtu mbrapa me edhe ta shpjegoj meçja tamam. Është qartë,
Nuk po jap pjesën tjetër pasaj që të shifti sy aty është më mirë. Aty është më mirë thon. Okej. Porti është këtu. Ky dhe kjo pjesa këtu. Zhvillimi bëhet me dy faza. Faza e parë është këtu dhe ktheja. Po. Dhe faza e dytë është pjesa ktheja. Po. Kjo pjesa këtu zhvillon aktivitetin porti tani në këtë moment. Zhvillimi, çfarë do që të bësh në këtë zonë, nuk e zonë nuk e prek portin aty po thua. Dakor. Pra, prej këtu dhe ktheja nuk ka ndryrje me këtë projekt. Pra, projekti faza e parë zhvillohet në një zonë ku nuk ka aktivitet fare porti, po zonë parazitare. Ne në gjithë vitet këtë zonën ktheji se pas kemi përdorur fare. Se ke përdorur më? Nuk e kemi përdorur. Po, më, po. Dhe në këtë moment që flasim, po ti shikosh me vëmendje. Shihe këtu. Depozita kromi. Ktu, sipër depozit çmiri. Sa kanë qenë kontratat? Këtu në këtë vend ka vetëm 3 grupe, 4 grupe, grupi që janë vetëm depozita kromi. Tani kjo tani e morë vesh që vite pjesa e parë, pra me fjalë, zhvillimi i këtij projekti për Redin, se kam një pyetje për Redin. I kam ndjek debatet të ditë më shumë vëmendje dhe realisht është më shumë një debat politik edhe moral, por nuk po kuptoj ende majsa kanë parë kontratën nën. Ka probleme ligjore kontrata apo jo? Se të paktën nga sa kanë parë unë edhe majsa kanë folur me ekspert, probleme ligjore kontrata nuk ka. Po ka ma. Morale politike është edhe mi thoni, se kam pyetje për të dy ndoshta se. Shiko, ne ose si kuptoj unë, do të jetë debati në parlament, unë zori një argument për konflikt juridik, nuk ka më zot. Nuk ka, asnjë nuk ka. Po mund të ketë edhe ndoshta se kemi të kostove. Në parlament më thuaj një që ndihmë, do të jetë zonë të kostove zotrive, ti jam vetëm një që ka. Konferenca shtypike, parë ndonjëri që thotë. Dhe kjo është shkelje kushtetuese. Kush? Heqja e taksës. E taksës ke heqen e taksës të infrastrukturës dhe strehimit social. Më thuaj cila dispozite kushtetutë është hiqet në këtë rast? Si cila dispozite kushtetutë është? Se shkeli kushtetutë është elemove të thosh më zonjë. Po, kjo shkeli... Nuk ka në Republikën e Shqipërisë një prishje të politik taksa që shkeli kushtetutë. Është politik taksimi, zonjë. Është politik taksimi. Nuk ka të bëjë me kushtetutë. Nuk ka të bëjë, jeni sigur. Ta dëgjoj. Kemi patur disa raste të shkeleve të kontratave dhe me kompani tuaja. Kemi pasur rastin më i famshëm është rasti i Beketit, 120 milionë euro dëm. Pra shkelet disa kontratat cilat lidhen me shtetin shqiptar nga shtetas tuaja apo kompanit tuaja. Dhe kemi pasur probleme. Pra unë duhet nuk ishte koncesion, ose ajo Begeti është tjetër gjë, po nëse gjithsesi. Jo, ishte shkelje të drejtave të investimit. Pra nuk ishte koncesion, ajo ishte tjetër kontratë në Shqipëri. Ju lutem ta mbaroj re disa. Ishte pjesa skavicës Begetit që kishte lidhje marrëveshje me shtetin shqiptar me kompaninë e tij. Po janë dhe një sër kontratash tjera që ne kemi probleme. Sa është fatura në gjykatat e arbitrajit ndërkombëtar për Shqipërinë? Cili është dyshimi yt, Redo, tek mënyra se si është bërë kjo marrëveshje? Kompanit Guasco. Pra nëse kontrata formalisht mund mos ketë probleme të dukshme, kompanit cilat marrin pjesë dhe nuk i kanë të deklaruar aksionerët fundor, pra janë kompani Guas ose kompani offshore, këtu ka një problem transparencë. Kush është nga këto? Është se s'ka këtu këtu. Diferencimi i taksave brenda një kategorie. Më thuaj kush është Guac nga gjitha kompanitë që janë transparente? Më thuaj një. Nuk ka të tjerë, është vetëm dia e juar. Dyshim apo me kapital tulë. Po e kuptoj. Dyshim, dyshim apo. Mund të jetë, ato po thotë Redi që mund të jetë kontrata mund të jetë në rregull. Është aty Guac. Por s'është asnjëherë Guac. Kush është Guac nga ato atje? Se e keni hapur shumë të punë Guac. Më thuaj kush është Guac nga ato atje? Ja ku i ke përpara kontratën. Një më thuaj. S'jan, janë të gjitha të regjistruara. Kush janë të regjistruar? Ato pra çka atje? Pra janë transparent gjithë kontratat e kompanisë. Po, se nuk i dim ne, më fal. Po, se s'ka bën një bashkë me kontratën. Pikërisht. Unë po bëj një si bëni kontratat juve që kur bëni kose ja me gjithë kontratat nuk e jo atje. Kur bëhet kontrat me disi përmarrë asnjë nuk shohin aksionerët e tij. Nëse nuk dihen vetë kush blen kontratën, ka kontratë. Jo. Kjo është ligj. Marrveshje kundër. Kujtë, stabilizim marrëveshje, stabilizim asocimit? Jo, atëherë pse BE-ja e tërhoqi fondin për 28 milionë? Tani hajde këtu tani po themun, dal prapa ty? Vazhdo, dil prapa. Dil. E shikoni këtë kalatën këtu? Sepse për Gjë, dëgjoj pse dëgjoj. Dëgjoj dhe mos abuzoni mos ju çuditërisht. Ju jeni telefoni prishur. Nuk din askush janë të ardhur. Ju jeni telefoni prishur. Që dëgjoni një gjë dhe në mënyrë mekanike transmetoni pas ditës, pas ditës pas ditës. Tani dëgjoj që t'ia themi shqiptarëve këtë punë. Ja themi shqiptarëve, dëgjoj. Nuk janë të informuar. Dëgjoj, ja themi shqiptarëve. Ne shikoni këtë njëri këtu. Do të hedhi qeveria shqiptare. Shikoni. Kjo është depozit qymyri. Ajo është, po. Po, kjo është deve qymyri në këtë moment, shofim ne, është qymyr. Kapaciteti portuali kësaj ja, përpara 12 vjetësh kur është bërë kontrata
midis Sali Berishës dhe shoqërisë kondicionale. Ç'kemë Sali Berishën? Po jo, jo, se po jo, po flet për kontrata. Nuk ka lidhje me Sali Berishën. Nuk ka të bëjë me politikë, ka të bëjë me teknikë në këtë rast. 12 vjet përpara është bërë një kontratë koncesionare, kur gjithë administrimin e këtyre gjërave kishte një shoqëri koncesionare gjermane. Në atë moment, u konstatua në plan biznes që volumi i mallrave që do të vinë këtu do ishte aq i madh, sa kjo kalat këtu duhet përforcohet. Pra, nuk i kemi arrit gjithë kapacitetet në portin e Durrësit. Zonjë, të lutem, ka mundësi? Po, thuaj. Të përforcoj. Dhe vjetë përpara, qeveria që në kohën e Berishës kërkon Komitetin Evropian fonde për të forcuar këtë këtu. I akordoi këto vite, bileu këto vite, po ishte negocime. Tani që ndodhë? Në vitin 2019 kanë filluar negocimet e shtetit shqiptar me Alabarin, 2019-ën, ku përfundimisht shteti shqiptar me vullnet të plot. Pse kishte me kaq vrap shteti shqiptar? Do ta themi këtë, ta mbaroj këtë dhe vazhdojmë edhe me pyetjet e tjera. Do ta japë përgjigje. Vetëm se të lutem, afrohu shpejt tek përgjigje e 28 milionëve pse i troçi BE-ja. Atëre u vendos që funksioni i këtij porti nuk do të ishte më depozitim çmyri. Por do ndryshon destinacion, çka do thot? Për forcimin kësaj kalate është një investim i kot. Dhe me të drejtë, shteti shqiptar i drejtoi Komitetit Evropian dhe i thot, mos ai sillni s'ka çuduar. Tani, pra ti po thua, pra ti po thua që Bashkimi Evropian i tërhoqi këto para me kërkesë të qeverisë shqiptare apo ai ishte një reagim në lidhje me qeverinë shqiptare një moment? Jo, jo, mbajmë qeverinë shqiptare sepse jo, po të pyes sepse një nga gjërat që u tha është pikërisht pyetja që bëri pak më parë. Qeveri nuk e qeveri shqiptare. Që Bashkimi Evropian a ka dyshime në lidhje me këtë? Ka dyshime në lidhje me shkëndijen e MSA-s? Dhe 28 milionshi ishte një kundër reagim në lidhje me vendimin që u mor apo jo? Kjo ishte. Ja ku jemi qytetar të lirë të Republikës Shqipërisë me arsyetime minimale që kemi një sasi lekësh dhe do t'i hedhim diku. O, kaq, i kam lekë në dorë, do t'i hedhim. Po i hedh në vendin mos strategjik të rajonit. Okej. Dhe po hedh minimumin e vlerës që ka realisht. Do të them pasem tutje. Po më thuaj. Në momentin kur ky brenda një viti, brenda dy vjetësh do ndryshoj destinacion, do t'i derdhësh 328 milionë. Jo, nuk ka logjikë investimi. Kaq thjesht është. Çfarë lodh sot më? Kaq thjesht është, por nuk kanë ndërmarrë njerëz ato që do të derdhë një vend që ndryshon destinacionin në dy kalata. 28 milionë. Janë dy kalata e para. Po, dy kalata e para që ishte në parashikosh më vonë dhe edhe thellimi i portit. Ky port do ndryshoj destinacionin dhe u vendos. Kështu që s'ka më kuptim që të jetë para. Ka logjikë, kjo është logjikë politike kjo. Kjo është logjika më normale. Tani, të lutem ta vazhdojmë me Redin sepse pyetja ishte cili është dyshimi që ti ke në lidhje me këtë projekt të qeverisë shqiptare me Alabarin. Ja, pra, dyshimi kryesor është subjekti Eagle Hills Real Estate Development, që ka ortak Northeast Real Estate Holding. Është e themeluar ortaku në Cayman Islands, është kompani tjetër, pra kompania, kurse është offshore. Eagle Hills është në Tiranë, ka themeluar kompaninë me kapital 100 lekë. Si incineratorë? Jo, 100.000 lekë. 100.000 lekë, po. Ose 10.000 lekë. 10.000 lekë. Ligji lejon ofshort apo jo? 10.000 lekë. 10.000 lekë. Ligji të reja gjithmonë. Po, ligji lejon, jo, ligji lejon të... Kompanit duhet jenë të, si thuash, të dihet burimi i qartë. Ligji shqiptar, sidomos në perimin e themelimit të një shoqërie, çfarë do lloji SPK është aksionere, nuk tregon fond në investimit ose fondi kapital. Kjo është e vërtetë, sepse ai është një detyrim minimal që është. Fondi themelimi dhe këtu akti e ka të qartë shumë mirë se akti e ka të punë kon ortakun fundor. Pra kush janë pronarët e kësaj kompanie? Nuk e di. Ku e ke këtë ti që kërkon fond si ligji shqiptar? Ligji për shoqëritë tregtare. Ku e ka fundorin për çdo biznes tashmë? Nëse keni një biznes, vitin e fundit është kërkuar për çdo biznes të deklarojë ortakët. Dhe një herë. Pra që ishin shqiptarë. Është një situatë me inceneratorët. Jo, prit, se këtu tani ne ka qarkulluar nëpër media, kam idenë edhe tek ty. Një skem se si është ndërtuar shoqëria, po themi, e Alabarit. Pra, të gjithë ata që janë pjesëmarrës aty ku ishin djali, më duket, tjetri, pra çdo kompani për të cilën flitej kishte nga mbrapa, kishte një emër konkret aty apo jo? Shumica po. Ë? Shumica. Shumica atyre po. Jo, më do të them unë përbërje se kam unë përbërje. Se nuk është kështu. Po pra, se është përbërje. Ta përthe unë sa të flasë. Se ka. Po jo, ai do ta di tani, se po ndryshe si do.
Këta kur flasin duhet të mos u merr me këta suaj këtë gjë. Po fakte po. Shoqërisë. Cilët janë ata që janë aty? Ti nxjerr për të skema. Se më duhet të transparencë, që janë këta apo kërkojnë gjithë kohës më? Po prap nuk kuptohet qartë, është shkelje ligjore kjo apo çfarë është? E quaj në mirë qen. Shiko, kush është shkelja më e madhe? Kjo është vetëm në gjithë kontratë. Po transferohet ose po zhvillohet porti më i madh i Shqipërisë. A duhet ishte minimale? Pse s'del Alabari, ku dëgjohen edhe emra të tjerë, dalin dhe të thonë që jemi ne, kompani, këta në rëpërë. Alabari e tha, ja pa në video. Po, pra po. A ishtë firmetari më i kontratës? E thotë dhe në video. Qartë të thotë a i... Po, që me arri dhe doli kjo tjetra. Qartë të thotë a i kur e ishtë firmitar? A i ishtë firmitar? I kësaj mërveshje. E gjete me që... Ja të taqimë. Nuk kam shumë kohë dhe duhet kaloj edhe në qështje tjera. Edhe problemi publik, reali shkele cilat janë. Pra, është një që thua ti, është kjo. Është 7% që i teksimit, që a i heq të drejtër, pra është taksa infrastrukturës, dhe nga nga tjetër është strehimi social. Duke i hequr këtë në tregë, përveç se kryon rëmujën e tregut në Durrës, a i eshet me 1500 euro metri katror në Durrës, dhe nga nga tjetër tokën e Kafalës. Por, të heqësh me ligjë, të heqësh këtë dhe t'i japësh të avantazh me 7% për kosto, atëherë automatikisht, nëse projekti i Durrësit shkon në kushtetuese, të jesh i bindur që kushtetuese do t'a hedhë poshtë të projekt. Siç e thatë ju, t'i heqësh me ligjë, pra, i shequr me ligjë, pa është ligjore. Sa, më falë, sa investimet të tjera kënë në Shqipëri që janë edhe shumë të rëndësishme dhe nga ana energjetike që nuk ka pasur të lloj faciliteti. Kush është arsyeja se pse kjo taksë nuk është shkelje kushtetuese? Kjo do të parë jashtimi nga taksa nuk është shkelje kushtetuese. Mund të jetë barazia në treg, por ku diun do? Ai do të lutem vetëm për masave, këtyre për masave, pse u bë pagar? Pse bëhet me kaq shumë? Tani se kaluam në 700 pyetje. Më të lutem se dole me çu pagar. Meçë, më jep e ke skemën atë se po se ke gjetë akoma. Po i vetë sa ti. Po sa ta nxjerrim atje se jo më kemi skemën. Përfitimi i kryeministrit, kush është këtu? Se i qytetarëve nuk është. Mirë, okay. Me që ju i dini gjithë, më informoni edhe lidhje me të. Me qytetin e Vlorës. Qyteti i Vlorës. U bë një investim që ishte po flasim për Durrësin. Në qytetin e Vlorës u bë një investim që ishte lungomarrja. Përpara se të bëj lungomarrja, çmimi i të gjithë pronave ballore dhe në thellësi të Vlorës ishte 720 euro metri katror. Edhe më pak. Edhe më pak. Shko merre tani më tepër se më pak se sa 1800-1900. A do ketë ja ku vjen përfitimi qytetarëve, por një analizë e cila të zë syt dhe shef vetëm vjedhje, nuk të letë kuptohet që ishte ngritë. Zdo të bani zinë, mëtej, dhe prea dhe këtë rasin tjetër. Para se të bëhej, para se të bëj Unaza, që u bëj gjithaj luft dhe që kjo luft ta që bërë, para se të bëj, çmimi i ndërtesave në zonën e Astirit, ka qenë i jombi 500 euro. Me të bërë Unaza, është rrëgjë. Vajtim për një mera, ja kjo është përfitimi që të rrëgjë. Dhe do të kuptosh që gjdo zhvillim të bërë, gjdo zhvillim të bërë, si e qytetari, si e dukim, që të kultur, por si e dhe para. Bëj një pyetje gjepa dhe qytetarëve dhe tani. Nuk fune për gjithë që ju lutem, Jola dhe Meqe. Jola dhe Meqe, ju lutem. Bëj një pyetje Arbrit për Edin Mosgaboj, nga Eniset pak, nga ana ligjore të shfarë. Unë ende po presë, nuk po kuptoj shkeli ligjore cilat janë. Tani, po flasim për transparencë, po flasim për pastrim parash, është hedhur si aludim. Nëse do kishim kompani të rregullta, të deklaruara me ortak, nuk kishte pse dyshohej për pastrim parash. Nëse nuk do ishte fondi 80 milion dollar fillestar i investimit, nuk do dyshohej për, nëse do ishte 1 miliard, sepse është 3 miliard, sa shkon total për 2 miliard e ca. 2 miliard e ca. Pra, që këtu fillon, nëse fillon me 80 milion, ku do gjehen paratë tjera? 2 miliard për 20 vjet, 100 milion euro në vit. 100 milion dollar në vit. Pra, 80 milion që do vjet. Janë 33% më, sa të duhet ty që të ndërtoj shkotit kjerështar? Pra, do shesi diska tjetër dhe do vazhdoj, do investoj. Do ndërtoj, do shesi. Dakord, shkelje ligjore s'pa kuptoj ende. Jo, po flasim, pra, çdo ditë flasim për pastrim parash, flasim për grupet strukturuar kriminale, për trafikime, për para që vinë në xhez. A ka risk
ky projekt gigant që të përfshihen dhe risku është kudo pastaj po. Atëherë transparent, atëherë mos të themelohet kompania në kamerë. Do t'i bëj pyetje se këta çuditërisht. A gjenda të pjesën e pjesën fundore të zbar shteti pa rëtpista? Pjesën fundore të ortakrisë, po është zbar privat. Shteti zbar pa rëtpista? Privati. Dëgjoj, bëra një pyetje thjesht më burr. Shteti. Po i zbar di shtetin e pranojnë që jemi një shtet mafia. Nuk ka më vajdi një orë kjo pjesë. Ta gjetë autorët e kryqëzimit. Por është se gjeni ku pjesëtar është aksioner shteti me 30% dhe nuk mendove që shteti mban aksionet e mendova që po e pajtoi opozitën sot me pajtoren. Nuk mund të thuash që një pjesë zbardh parë të krimit, ndërsa shteti nuk e zgjidh. Lutem, kam një pyetje. Do të vi të lutem, kam se besoj besoj patjetër bëhet larje parave, ne bëhemi lavatriçe e fundit. Do të do vjen kryeministri, po ky projekt do të shkojë me votimin e ligjit. Ministri mos të ketë një garanci që ai projekt të përfundojë dhe në fund ditës qytetarët janë ata që paguajnë. Me votimin e dieshëm parlament, tashmë kjo është i punë mbaruar apo ka hapësira për ata të cilët e quajnë të dyshim këtë histori? Nëse ka rrugë tjera, siç është pjesa e kushtetuesës që mund të çojë nga i grup deputetësh apo nga ndoj parti politike, besoj se duhet jetë fazë që duhet konsumohet për transparencë publiku, mbase atje bëhet edhe një hetim më i zgjeruar për pjesën e këtyre që ne diskutuam, sidomos për ortakët, kompanitë dhe ata cilët do e ndërtojnë portin, besoj se shumë e rëndësishme. Qeveria shqiptare apo shteti në Shqipëri për 30 vitesh me ligje ka kaluar shumë gjëra dhe ka vazhduar punën. Pra kjo besoj se tashmë ka marrë një rrugë, por mendoj që hapat ligjor duhet të konsumohen, qoftë nga opozita, deputetët, opozita dhe të gjithë faktorët që kanë mundësi. Ndërkohë Berisha sot në komunikim me mediat bëri një paralajmërim që ishte goxha i fortë, i bëri paralajmërim të gjithë atyre që mund të afrohen për të investuar. Domethënë mos ta bëjnë se do t'i quajnë do t'i kenë para të humbura këto, tha, e para, dhe e dyta do t'i quajnë pjesëmarrës në krim. Kjo është tem tjetër pasaj se nëse do ndodhi ndryshime në të mëvonshme me këtë kontratë, por problematika do jetë akoma më e madhe. Pra nëse ato që diskutuan fillim, momenti që duhet kishim një transparencë, momenti që duhet ishte diskutuar me qytetarin apo të ishte marrë një mendim i qytetarit, nuk do kishim këtë situatë që nëse vjen në pushtet dikush tjetër nesër, mund të qeveri mund të ndryshojë dhe mund të sjellë një dëm edhe më të madh ose përafërt me këtë që po diskutojmë. Okej, mirë. Publicitet do kalojmë në pjesën e dytë, do të flasim për SPAK, zgjedhjet atje dhe si ka qenë puna gjatë këtyre 3 viteve kur SPAK-un e ka drejtuar Kraja. Pas Kreu i ri i strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar do të zgjidhet mes tre prokurorëve, Adnan Xholi, Altin Dumani dhe Edvin Kondili. Mes natën e 15 nëntorit u mbyll edhe afati për paraqitjen e kandidaturave. Xholi, Dumani dhe Kondili do të jenë në garë me njëri tjetrin për një mandat 3 vjeçar në SPAK, teksa finalizimi i kreut të ri do të bëhet me votat e 11 antarve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë në datën 19 dhjetor, ditë që përfundon edhe mandati i kreut aktual, Arben Kraja. Dumani dhe Kondili hynë në këtë garë për herë të dytë, pasi 3 vite më parë ishin konkurentët kryesor të Arben Krajës. Ndërsa Xholi, me eksperiencën e drejtuesit në ish prokurorinë e krimeve të rënda, për herë të parë synon kreun e SPAK. Që amerikanët kishin besim tek Altin Dumani, e shprehen kur 48 vjeçari mori detyrën e drejtuesit të njësisë së përbashkët hetimore për hetimin e krimit ekonomik dhe korrupsionit pranë prokurorisë së kryeqytetit. Ndoshta ky test i ndërkombëtarëve synonte të mësonte prokurorët për punën në grup për të hetuar të pandëshkueshmit. Prokurori Adnan Xholi, gjatë karrierës së tij, ka mbrojtur tezën se hetimi financiar i pasurive të krimit, sekuestrimi dhe konfiskimi i aseteve kriminale dobson krimin dhe kriminalët. Adnan Xholi njihet si prokuror i qetë, por i ashpër me krimin dhe korrupsionin. Gjatë procesit të vettingut që e kaloi në mënyrë të padiskutueshme, Adnan Xholi ishte mjaft i kujdesshëm mbi sekretet e profesionit të tij. Edvin Kondili, i bindur se duhet i jepet një shans dhe mundësi për të aprovuar drejtimin e prokurorisë së posaçme SPAK, është magjistrat. Tentoi të fitonte edhe gjatë 2019-s, por votat u orientuan tek rivali atëhershëm Arben Kraja. Gjithçka mbi zgjedhjen e kryetarit të SPAK është në dorën e KLP-s, e cila tashmë e ka kohën e mjaftueshme për të dëgjuar platformat e tyre e për të vijuar më tej votimin për kandidatët.
Kreu i ri i SPAK zgjidhet në një moment kur jo vetëm ndërkombëtarët, por edhe publiku kërkon rezultate. Arrestimet të zyrtarëve të lartë të implikuar në korrupsion dhe anëtarë të bandave të krimit të organizuar. Prokuroria e posaçme tashmë ka marrë vëmendjen maksimale, duke kaluar në plan të dytë prokurorinë e përgjithshme. Në këtë kontekst, kreu i prokurorisë së posaçme ose SPAK-ut pritet të shndërrohet në njeriu më të rëndësishëm të drejtësisë së re. Kreu i SPAK është më shumë se një administrator institucionit dhe nuk ka asgjë në dorë të ndikojë mbi dosjet. Ai nuk mund të jap udhëzime një prokurori për hetimet. Kjo është ndaluar me ligj, por kreu i SPAK-ut u cakton çështjet prokurorëve të posaçëm bazuar në specializimin e tyre, koordinon punën e agjencisë dhe institucionet e tjera, paraqet buxhetin për SPAK-un dhe byron e hetimit në kuvend, paraqet në KLP raportin vjetor të punës së SPAK-ut e të tjera përgjegjësi. Tre kandidaturat për kreun e ri të SPAK-i përshëndeti edhe ambasadori amerikane në vend, Yuri Kim, e cila përmes një postimi në Twitter nënvizon faktin se procesi për zgjedhjes duhet të jetë pa manipulime, që kërkojnë të bllokojnë apo të pengojnë drejtsinë. Sipas saj, këtë taktika i përkasi një të shkuare që e ka dëmtuar shumë drejtsinë. Tani që janë konfirmuar kandidatët për kreun e ardhshëm të SPAK-ut, është thelbësore që procesi të jetë transparent në mënyrë që kreu i ardhshëm i prokurorisë speciale të zgjidhet në bazë të kualifikimeve dhe historikut dhe të jetë i aftë i vendosur për të intensifikuar luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Procesi për zgjedhjes duhet të jetë pa manipulime nga ata që kërkojnë të bllokojnë apo ndikojnë në drejtësi, nga ata që preferojnë mënyrat e vjetra dhe porrjedhoi kundërshtojnë reformën në drejtësi. Taktika të tilla i përkasi një të shkuare që ka dëmtuar shumë. SPAK-u, ashtu si reforma në drejtësi, duhet të shërbejë të ardhmes së Shqipërisë. Po përse ambasadoria amerikane ngre dyshime mbi procesin e zgjedhjes së drejtuesit të ri të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kujt i drejtohet ajo me mesazhin e saj, ndërsa flet për manipulime dhe bllokim të reformës në drejtësi? 15 minutat pjesës 2 do i konsumojmë me SPAK-un dhe me këtë proces për zgjedhje që po bëhet. Atje ndërkohë që mbaron mandati 3 vjeçar i kreut aktual të SPAK, zotit Kraja. E mbyllëm insertin pikërisht me këtë prononcim të ambasadores Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila natyrisht ka qenë gjatë gjithë kësaj periudhe të betejës për reformën në drejtësi, ka qenë shumë aktive, madje ka marrë kritika edhe nga opozita, por për të vërtetës edhe nga majoranca, sa herë ka qenë në përdyert e gjykatës apo të SPAK-ut. Shtetet e Bashkuara janë investuar për reformën drejtësi, më shumë besoj se dhe se Bashkimi Evropian, dhe është shqetësuese besoj për çdo qytetar shqiptar i cili dëgjon që mund të ketë ndërhyrje për zgjedhjen e kryetarit SPAK-ut. Pra, pritshmëritë të gjithë shqiptarëve tashmë janë të larta për SPAK, në qënë ditën e parë që shkryuaj që para 3 vjetësh. Dhe mendoj që do kishte një situatë ku do ndëshkoj korupcioni dhe krimi organizuar. Ka pasur një situatë mirë me SPAK-un në disa aspekte, por mendoj që pjesa më e madhe e problematikave cilat ai ka trajtuar si organ prokurorie posaçme, kanë shkuar drejt një qëndrimi në distancë me politikën, duke ruajtur distancën dhe duke mos u përzier në pjesën ku ka qenë më problematike apo ku e ka pasur fokusin qytetar. Dhe në këto moment, kur ambasada amerikane thot që mund të ketë ndërhyrje për zgjedhjen e kryetarit SPAK-un nga politikë, nga ata të cilët duan metodat e vjetra dhe përrjedhoi bëhen armiq të reformës. Duan reformën e drejtësi, mendoj që vetë institucionit duhet kishte reaguar për këtë pjesë, vetë antarët e KLP-së cilët do zgjedhin Këshilli i Lartë të Prokurorisë kandidaturat dhe në dijenin tim akoma nuk kanë përcaktuar një datë për dëgjimin e tre kandidatëve. Është e prapranueshme besoj për çdo shqiptar që në momentin më decisiv të reformës drejtësi del një deklaratë e tillë dhe besoj se jemi dëshmitar të gjithë që janë mjaftuar prokuroria, gjykatat, duke goditur pak element, ose mos them as pak, në pjesën e korrupsionit dhe të politikës. Pra, SPAK-u ka qenë anemik në veprimtarinë e tij. Megjithatë, unë kam se i udha shumë vëmendje, do jetë, domethënë do iki Kraja, do vi një tjetër, kush do jetë ai tjetri e tjerë e tjerë, ambasadorja vet e dëgjuam se çfarë rëndësia që i jep ambasadorja është shumë e madhe, po kam një pyetje.
me mënyrën se si është organizuar tashmë prokuroria në Shqipëri, në fakt çdo prokuror edhe me ligjin e ri, çdo prokuror edhe antar i SPAK-ut është ka autonominë e tij të veprimit. Pra, kryeprokurori në këtë rast nuk është ai që jep urdhra dhe ndan detyra. Dhe ata për çështje që ndjeken asnjë, domthonë ai është më shumë një administrator se sa njeriu që i thot meçes apo redit apo arbrit që ndiqti këtë ndiqni atë apo mos e ndiq këtë mos e ndiq atë. Pra, në këtë lloj kuptimi, në këtë lloj kuptimi kjo është pikë pyetja. Pse ka shumë rëndësi tek kjo histori? Sepse unë mendoj duke referuar edhe deklaratës, sepse drejtësia vjetër lidhej me këtë fakt që në momentin që kapi drejtuesi, atëherë gjithë prokuroria apo gjithë zinxhiri ishte i kapur. Nxjerrja, qoftë gjykatat, ishte i kap. Dhe politika në Shqipëri ka ndërhyr, pra 30 vite tashmë është fakt, nuk është është gjë e re. Dhe disa të zgjedhur në Këshillin e Lartë të Prokurisë janë zgjedhur nga kuvendi, pra në një farë mënyrë janë zgjedhur politikisht. Pra mos themi që janë krejtësisht pavarur, kanë një ndikim ndata. Problematika është që SPAK-u arsye pse ka qenë ose pse mund të themi që është në anemi apo ishte në anemi deri tani, lidhet dhe me faktin që është marrë dhe me çështje shumë qesharake, pra është marrë me ca shifra të vogla, me korrupsion të vogël, edhe me vlera 1000 lekë apo vlera të tjera. Dhe më pas i ka kaluar për kompetencë në gjykata të tjera. Dhe kjo e ka ulur besimin, e ka cënuar besimin. Dhe mbase politika tashmë e shef drejtuesin si mënyrë për të kontrolluar gjithë prokurorinë, sepse prokurorët realisht janë pavarur, por dhe ata marrin disa orientime, indicie, ndajnë disa dosje nga kryetari, jepen disa orientime, por qoftë dhe një relacion në fund nga kryetari i gjykatës për fal kryetari i prokurorisë për antarët e tjerë të prokurorisë. Kështu që kjo është Jola si e shikon këtë? Atëherë, të them drejtën nga burimet që un kam dhe më bëjnë me dije se zonja Kim mbështet po të njëjtin kandidat që mbështet Rama në këtë garë, i cili është Edvin Kondili. Dhe ai ka qenë hetues i disa çështjeve, gjithashtu që ai prokuror i cili refuzoi çështjen e dosjes Shullazi, që ai i cili nga ana tjetër mori dhe hetoi çështjen e babait, pra të zotit Sajmir Tahiri. Gjithashtu unë mendoj që ose kjo është një deklaratë thjesht për vëmendje, ose ka një pikë në të cilën nuk dakorson zonja Yuri Kim me zotin Rama. Nuk besoj që ka një dizakordancë ndërmjet tyre. Ose mund të jetë opsioni fundit që pushteti fundit në thojsa, sepse zonja Kim priste normalisht peshqit e mdhej që nuk erdhen asnjëherë, gjithmonë merren ato që janë fundi i bishtit dhe shkojnë në SPAK. Dhe për këtë arsye, unë personalisht në disa nga deklaratat që kam dhënë nga Selia, jam bërë thirrje SPAK-ut, qoftë për inkineratorët, qoftë dhe për shumë problematika të tjera që ne hasim për diçmëri, dhe SPAK-u nuk reagon. Fakti që nuk reagon do thotë që ka direkte ndikim nga politika, dhe në këtë lloj rasti ka ndikim nga kryeministri. Nga mazhuranca. Patjetër. SPAK-u erdhi me një moto të madhe, erdhi me një hije të rëndë, FBI-ja e Shqipërisë. FBI-ja është byroja posaçme e tij. Mirë, po, dhe këta kishin një aureol shumë të madhe. Pra do bënin namin, frika politikanët, andaj këtej. Në kohë që po shikosh statistikat, u janë hetuar dhe njerëz për 10.000 lekë që i ka dhënë rishvet një polici. Komisioner, ja, ka bërë edhe hetime për komisioner të cilët kishin ndruar jetë për 2-3 vitesh. Pra, shumë drithije. Kulmi pastaj ishte me arrestimet e fundit, zoti Lefter Koka, Alqi Blako, pra kulmi. Por është kulm shumë i ullët, po ta krahasosh me pritshmëritë. Nuk kemi asnjë zyrtar ndaj të cilit ka dosje, ndaj të cilëve ka dosje të mëdha voluminoze të dorëzuara, të hetuar dhe të arrestuar. Nuk ka asnjë zyrtar tjetër edhe aktual të hetuar të arrestuar. Dhe aksione që janë aksione pjesa më e madhe të antidrogës janë me partnerët ndërkombëtar. Kemi disa raste me drogë që janë kapur në Durrës, nuk ende personi dihet kush është, nuk i shkuar asnjëherë deri në fund porositë si organizatori etj. Etj. Pritshmëritë kishte të larta, SPAK, unë nuk i arriti pritshmëritë. U faji kujt është? Po besoj SPAK-u s'ka asnjë faj tjetër, nuk ka asnjë justifikim. Rrogat i kanë më të larta, pavarësinë kanë shumë të madhe, mbrojtjen e kanë shumë të madhe. Nga çfarë ka frikë SPAK? Cili është justifikimi? Por nuk është puna se SPAK-u nuk po heton zyrtarët aktual.
Edhe ky është një problem, po nuk përton as i rezultatet e kaluar. Janë disa afera të rëndësishme, një SPA ka hapur hetimet, që Report Televizion Shqiptare.com ka publikuar, kompleksi Partizani, Gërdeci e tjerë, të cilat nuk janë hetuar asnjëherë deri në fund. Dhe për zotin Meta ka të paktën 10 dosje, ndër të cilat disa janë çuar edhe nga kolegët tan voluminoze, ndër të cilat SPAK është tërhequr. Edhe për inceneratorët nuk pra, është kanë. Pra, inceneratorët pak kanë njerëz të dënuar, po ka pohetohet e tjerë, nëse për të tjerë nuk ka asgjë. Të cilët nuk janë ata që janë qermëtarë. SPAK-u është kapur nga opozita. Nuk po them që është kapur nga asnjë. Mos po them gjë. Nuk po them, unë nuk po them asgjë, politika ka influencën e saj në 50%, 60% ose jo. Por ditë them që një zëvendës ministre me një ark me peshk u kapu arrestua. Korrupsion. Dakor, e quajnë korrupsion. Domethënë, Meta ishte pjesa kryesore e inceneratorëve, u paguan miliarda lekë. Vetëm për promovimin e këtij projekti, dhe nga ana tjetër pse nuk hapet. Meta, ndaj të cilit ka shumë dosje, i cili ka hedhur akuza pa fund, spordiak i ka thënë kreu të SPAK-ut, apo jo. Edhe ndërkohë janë tërhequr hetimet. Zoti Berisha çfarë nuk i ka thënë? Janë të hequr hetimet. Se pak më parë në pushim po e diskutonim. Kraja sot ka deklaruar që në fakt janë duke u hetuar, edhe zoti Meta edhe zoti Berisha. Preshëreku i dosjeve janë refuzuar. Po tani unë se di, po hetim 3 vjet hetim, 4 vjet hetim. Kaq e vështirë është të gjithë e thon edhe në manualet më të mira të prokurorisë, sidomos italiane, follow the money. Nuk kemi asnjë ish zyrtar të dënuar. Asnjë. Të gjithë me makinë albastre. Dënimi është të hetuar, është proces më i gjatë. Po, shitblerjen e votës në nuk kemi fenomen asnjë. Akoma se ka hetuar. Pra ka diçka që me këtë SPAK nuk ka funksionuar. Nuk po funksionon. Nuk funksionon. Meça. Kur edhe avokat Ngjela ishte bërë pesimist për SPAK-un, kjo tregon që ka një problem serioz. Atëherë këto ditë po diskutohet zvendësimi i Erben Krajës. Çfarë do të ndodhë me Ben Krajën mbas kësaj dite? Do të vazhdojë të jetë prokuror, sepse mandati është 9-vjeçar të prokuror. Do jetë prokuror i SPAK-ut. Çfarë do të ndodhë? Mbas 9 vjetësh me atë person, ka një antikap në statusin e këtij institucioni. Mos harrojmë që këto janë njerëz të cilët zhvillojnë në familjet e tyre aktivitet. Meqe, po të ndërpres që në fillim të kjo pikë, dhe po ta se po e bëj polemik me ty, por ti vetë ke pasur momentet e tua kur ke nxjerë dosje, ke nxjerë letra, etjere, etjere. Dhe nuk je trëmbur, asë sa do bëhet me ty në rrugë, asë sa do bëhet me familjen tënde. Po kështu ka gazetarë të cilët kanë nxjerë letra, kanë denoncuar, kanë bërë dhe kanë bërë detyrën e tyre dhe nuk e kanë marrë parasysh këtë dilemë që thua ti. Tani ne i paguajmë këta njerëz për të bërë punën e tyre, për të goditur krimin, edhe të justifikojmë se e kanë vetëm 3 vjet mandatin apo e kanë vetëm 9 vjet mandatin, kjo nuk shkon. Dhe se, bër, për ndryshe të thonë, ne s'jemi për këtë punë ti në shtëpi. Dhe kanë bërë turpe, kanë dhetuar njerëz për 10.000 lekë ryshfet të vjetra. Oh. Ndërkohë që ka rrugë që shtrohen me miliarda euro kilometrit. Po, po patjetër, po domethënë e nisi premisa ishte më duk sikur që u ndërtoi një arsye tim që gjithçka del në fund, nuk del në fillim. Po mirë pra, po okay. Çon fund atëherë të lutem. E dyta. Ju me drejtë thatë që institucioni prokurorisë në Republikën e Shqipërisë është ndërtuar mbi prokuror të pavarur. Ku drejtuesi nuk është gjë tjetër përveç se një administrator i tyre, Razim Tutje. Në momentin kur zgjedhjet e tyre bëhet qoftë nga politika, qoftë nga institucionet që janë varësi qeverisë, deri këtë moment zgjedhja është politike. Në momentin kur marrin mandatin, ka këto momente ata zhvishen. Qartë. Jeni i sigurt se ata zhvishen për ndikim? Dhe mbasi zhvishen, ushtrojnë pushtetin e tyre absolut që ja jep ligji. Ata fitojnë imunitet të plotë dhe për 9 vjet askush nuk mund të ndryjë atyre qoftë dhe politika, nuk mund të ndryjë. Për ndryshe, jemi në ato kushte që fillova tek e para, që instrumentat e ndryrjes në Shqipëri, që nga të tila, që nuk u bë këtë trim do të me këta njerës. Ju ma hodhët poshtë, unë them, nuk bëhet trim. Po çfarë mundoth? Në të gjithë aparatin e SPAK-ut, nuk kam në një qështje që tjetë ma avancuar, që të them, po, ky prokuror, që nga më trim nga tjerët. Ishte si i çmendur Arben Nesha që mori për sipër, ti dilte shtetit përballë. Po ja pas ka tillë. Dhe nuk është puna se s'ka të tillë. Por çështja është që vim te pika e tretë. Mos ndoshta ne kemi përgatitur një pritshmëri më tepër se ç'duhet.
Ndaj këtira, mos ndoshta, mos ndoshta, pritshmëria jonë, pritshmëria jonë është, është që spaku nuk është gjë tjetër veçse një gjotin që pret koka. Kokat e kujt? Dhe këtë do ta shohim, sepse të gjitha faktet na shpihen që nuk po gjejnë brenda spakut një individ, i që bën krajm, bën krajsh administratorit tyre. Janë edhe aq prokurtier që janë në spak, po janë aq prokurtier që nuk janë në spak, që përsëri e kanë në mandatin e tyre dhe ndjekin e vepra penale që përsëri kanë bënë shpërdorim të tyre që janë. Një drejtues i ri ka shanse ta lëvizë spakun në drejtim të pritshmërive të publikut. Vim tek një fenomen i ri që po ndodh një fenomen i ri ku ne të gjithë po përjashtim. Nëse në momentin e parë patëm atë prishmërin nga spaku dhe prodhuam imazhin, bashkë kemi bizedu këtu dhe kam thënë kujdes, sepse do të ndodhin për parë një fenomeni, ku inflacioni i denoncimeve në spak, do të mbi spakun, do të paralizoj spakun, dhe në basaj shkoje, ne së bashku, do fillojmë të analizojmë spakun pse si mori përsi për këto. Ka një inflacion, ka një inflacion, aq të madh, vi lepohet edhe në rrugë pajese. Pra politika ka do sjellim dosjen spak. Nuk flas politika, s'kam fare politikë deri tani. Jo, por ka politika. Nuk e ka për nasta. Ambasadori amerikane, se po të thëshme ditë të kënd. Dihet që kjo reform e anatemuar, e anatemuar, e anatemuar, sa po e thaj ola prapë që mbështesin të dy kondilin, edhe ambasadoria dhe Rama. Edhe të muar, shive çfarë bullizmi prodhon. Në mështet një funksionare lartë dhe i grupimi politik, thot, kjo do zgjidhet, se këtë ka zgjidhë Rama, dhe që ka kjo moment, ka zgjidhë dhe Jurikim, që ka kjo moment, gjithë procesin e ka anatemuar, gjithë procesin e ka bullizuar, dhe ka prodhur ato opinion, që është opinion me të cilin ajo do të godas pakun. Sepse ka prishmërin që spaku do të filloj goditjen, dhe në momentu kur spaku të filloj goditjen, thot, a nuk e thamë që në fillim dhe e që këte e zgjodhi Rama me Jurikimin? Gjatë verë, ja ku e keni, ja ku e keni situatën, dhe kjo është strategji, është strategji që nuk përshodhëm sot ne, sa e që spaku deklaron që ndaj filan personi, ose ndaj filan personi që ndodhë politik në radhës, jemi në etim të nesërmen, gjithë kjo paterej, mediatike e grupe politike, fillojnë, bullizojnë spakun duke e lidhur me grupime politike e tjera. Tani, unë do të them këtë fjalë fundit sepse ky përbën thelin e gjës. Reforma drejtësi nuk është reformë shqiptare. Reforma drejtësi është reformë absolutisht në ndrejtim të gjitha kanaleve vet nga amerikanët. Dhe në këtë kuadër dhe ndryrja e zonjusësh në fjalë që po diskutojmë, pra edhe ndryrja e Jurikimit është një ndryrje për të treguar që zgjedhjen dhe ndryrjen dhe pastërtinë e këtij institucioni e keni në besimin që keni ndaj Shteteve Bashkuara të Amerikës. E në qoftë se ju ndërtoni plota bullizmi kundër Shteteve Bashkuara të Amerikës, atëherë zonj, nuk është problemi te spaku, problemi është tek ju. Re, ju po viktimizoni një nga institucionet, sepse nuk është i aftë institucion i cili së bashku me BKH-n, një institucion e tini i cili në 100% të vetën është trajnuar pranë FBI dhe ndodhet prezente sot, ka një jetë jom të epër se 6 muaj më zgaboj, dhe 6 muaj sukseset të BKH-së në Shqipëri janë të pa logarishme. Do t'i shifë një si që kini parë. Këllu nuk përshojë mas gjithë, këmi parë gjithë dhe rritë. Ti nuk shifë, sepse ti nga në jote, të është mbushur mëndja që kalzimi që bërë dhe që futën burkë, ka të që të traftoj, sa të punë bërë. Gjithë dhe nëndësimi juaj ishte si të fusti në burg dhe si të bëni shëmbu një person që e kishtë të kradhe juiku. Dhe gjithë dhe nëndësimi juaj ishte vetëm fatura mbaj të personi që e kini burg. Ate e fundë të burg. Dhe që fundë burg mirë bërë. Por, gjithë dhe nëndësimi juaj zonjë, me ajtë faqet të rrë, se bashku ma të shenë, dhe kuti që nuk janë gjithjetë, dhe sa të dosi që që të përgatitur kokës, që i bët presion gjithë në kokës, dhe në momentet në koka, e që në rrugën e vetë, në identitetin e vetë, dhe nuk u përgjith ju, ju atë dosi e shpudë në spak. Dhe që është e gjithë zonjë, prandaja, përdorimi që dojë t'i bëni u spakun, nuk e margjizohën, absolutisht spakun, spakun ka për të mbetur a institucion i cili ka besimin e shqiptarve, është a institucion që ka besimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, do ta fitoj dhe besimin e shqiptarve, i cili ka besimin e shqiptarve, i cili ka besimin e shqiptarve,
duhet të reagosh ta fitosh besimin e shqiptarëve. I cili mandatin e vet e ka marrë me ligj dhe do ta shkruaj deri në fund. Redi një fjalë të fundit, të lutem, duhet kalojmë publicitet. Një fjalë të fundit, të lutem. O Meçe, të lutem. Jo, dakor. Po ruaj Redi kur flet njëri flas. Po ndryshe Redi. O Meçe, të lutem. Drejtësia e re është për shqiptarët, pra nuk ka asnjë justifikim. Duhet të bëhet drejtësia e re, pra duhet bëhet drejtësi për shqiptarët, ajo që ka munguar 30 vjet dhe kjo bëhet duke goditur ata të cilët shkelin ligjin dhe bëjnë korrupsion. Kjo është shumë e thjeshtë. Nëse nuk e bën dot Spaku këtë, atëherë ka dështu totalisht misionin. Okej, kalojmë publicitet, rikthehemi pjesën e fundit në 10 minutat e fundit në fakt të emisionit. Do të flasim, do të kemi kohë edhe gjatë ditëve tjera, do të flasim për protestën e paralajmëruar të Partisë Demokratike në 6 dhjetor, ndërkohë që ka ardhur, dhe ky është lajmi i fundit, ka ardhur nga policia edhe përgjigja refuzuese për lejimin e protestës për para kryeministrisë, duke ruajtur atë që quhet perimetri i sigurisë, për arsye se natyrisht që liderët e Bashkimit Evropian do të jenë në Tiranë në datën 6 dhjetor. Kalojmë publicitet dhe rikthehemi në këto 10 minuta për të folur me Jolën dhe me miqtë e tjerë këtu në studio për protestën. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka bërë të njohur skenarin e protestës së 6 dhjetorit, të lajmëruar tashmë nga opozita ditën e zhvillimit të samitit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Në një deklaratë për mediat nga Selia Blu, Berisha u shpreh se po punohet për një skenar nga grupe specialistësh në mënyrë që populli opozitar të përfaqësohet në mënyrën më dinjitoze. Është një rast për të shprehur me dinjitet, me civilitet, zërin tuaj para leadershipit Bashkimit Evropian. Është e martë, ditë pune, është ora 12, por sakrifica ja vlen. Aty ku është në traditën e opozitës, para kryeministrisë, masi Edi Rama, dhe ajo mërtes është generator i të gjitha këtyre të zezave që përjetojnë shqiptarët. Protesta do të zhvillohet në orën 12:00 për para kryeministrisë, pavarësisht kritikave të njëpasnjëshme nga majoranca, por jo vetëm, për tubimin që zhvillohet pikërisht ditën kur në Tiranë vinë të gjithë liderët e Bashkimit Evropian. Berisha ka theksuar se nuk tërhiqet dhe se protesta do të jetë paqësore. Asgjë në botë s'mund të pengojë protestën tonë, ndaj dhe asnjëri mos mendoj se mund ta nxjerrë pengesën më të vogël. Për udhëheqësinë e grupit të rithemelimit brenda Partisë Demokratike, 6 dhjetori është dhe rasti historik ku qytetarët përmes një proteste paqësore të ngrenë zërin e tyre kundër qeverisjes aktuale. Protesta e 12 nëntorit domosdoshmërisht duhet të vazhdohet me protesta të tjera dhe data 6 dhjetor, mendoj unë, është një rast historik që populli opozitar të ngrenë zërin e tij para përfaqësuesve më të lartë të demokracive europiane para të gjithë botës. Teksa fliste për protestën, Berisha sulmoi edhe ambasadoren amerikane në Tiranë Yuri Kim, këtë herë për njohjen e zgjedhjeve të 25 prillit. Unë i rikujtoj vetëm një gjë zonjës. Në qoftë se s'do kishte shkuar të urojë zgjedhjet e 25 prillit në darkë, ndoshta do ishin gjërat pak më ndryshe. Se gjithçka buron nga vota, se gjithçka vjen nga vota. Dhe në rast se ne u rrokullisëm në këtë mënyrë, u rrokullisëm se na u rrëmby vota. Para ditën e 23 nëntorit, Berisha takoi dhe alatin e tij Ilir Meta, por sërish Meta nuk sqaroi nëse do të jetë në protestën e 6 dhjetorit. Marr pjesë partia e Lirisë në protestën e 6 dhjetorit? Ne gjithmonë dhjetorit kemi qenë falënderit. Megjithatë ditën e sotme Berisha tha se e ka marrë plotësisht dakordsinë e Metës. Plotësisht. Ftesa ime është për të gjithë aleatët dhe popullin opozitar. Çfarë vendimi marrin, ajo është në tagrin e tyre. Vendimi i Partisë Demokratike për të mbajtur një protestë në 6 dhjetor, ditën kur në Tiranë do të zhvillohet samiti përbashkët i liderëve të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit perëndimor, nuk është pritur as pak mirë nga eksponentët e Partisë Socialiste. Për disa zëra brenda grupit të majorancës, ky tubim i opozitës bëhet kundër Bashkimit Evropian dhe për interesin e Rusisë. Edhe brenda Partisë Demokratike ka patur zëra të cilët e kanë konsideruar protestën e 6 dhjetorit si të gabuar dhe një dhuratë të pamerituar për kryeministrin Rama.
Mirë, jemi në 10 minutat e fundit dhe jemi fokusuar në këto 10 minutat e kë protesta e paralajmruar e opozitës në datën 6 dhjetor, ditën kur në Tiranë do të ketë një mbledhje të përbashkët të Bashkimit Evropian dhe në lidhje me Ballkanin Perëndimor dhe në fakt para disa orësh ka qenë policia e Tiranës i cili ka dhënë përgjigje i ka dhënë përgjigje opozitës, Partisë Demokratike, 3 ditë pasi ajo ka depozituar kërkesën për tubimin dhe i e përgjigje ku praktikisht nuk e lejon që përpara godinës së kryeministrisë të zhvillohet kjo protest për shkak sepse bulevardi është i përfshirë në perimetrin e sigurisë dhe sipas policisë në këtë datë në Tiranë zhvillohet samiti i Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor si dhe në konsultim me strukturat e sigurisë të delegacioneve pjesëmarrëse në këtë samit, pra policia e Shqipërisë është konsultuar edhe me sigurinë e liderve të këtyre vendeve dhe duke respektuar parametrat e sigurisë të Bashkimit Evropian është përcaktuar perimetri i sigurisë më poshtë dhe pastaj vazhdon lista e rrugëve të cilat do të jenë brenda këtij perimetri duke filluar me bulevardin Dëshmorët e Kombit deri në bulevardin Bajram Curri përfshin Nën Tereza. Rruga Gjergj Filipi nga kryqëzimi me rrugën Ibrahim Rugova deri tek kryqëzimi me rrugën Papa Gjon Pali i dytë, rruga Lek Dugagjini në gjithë gjatësinë e saj, rruga Dervish Hima nga Ahmet Pazar, rruga Fajikonica, rruga Skerdilaj Dlagami, rruga Papa Gjon Pali II në gjithë gjatësinë e saj nga Sim Zeneli, rruga Themistokli Gërmenjë, rruga Mustafa Matoiti, rruga Jul Variboba, rruga Fatmir Axhiu, rruga Ismail Qemali nga rruga Elbasanit deri në kryqëzimin me rrugën Ibrahim Rugova. Kto janë, le të themi, ato çfarë do të jenë brenda perimetrit dhe praktikisht policia argumenton në përgjigjen e saj se një zhvillim i tubimit përpara kryeministrisë do të cënonte sigurinë kombëtare, por edhe atë publike. Por policia thekson se PD është e lirë që të zhvillojë protestën e paralajmëruar në një zonë tjetër që nuk është e përfshirë në perimetrin e sigurisë. Ky është lajmi i fundit që vjen në lidhje me protestën. Që do të thotë sipas policisë së shtetit ne duhet të kalojmë kompetencat Tiranës për të bërë një tubim për drejtat dhe liritë e shqiptarëve. Pse ka kaq shumë frikë shteti shqiptar që bëhet pikërisht një protest ditën e samitit, kur në çdo samit apo në çdo takim ndërkombëtar gjithmonë shoqërohet me një protest. Çfarë, kush është frika më e madhe e Ramës? Jo gjithmonë, po ka raste. Pjesën më të madhe. Ka raste atyre, që ka pasur. Unë para pak javësh në Amerikë protestuan New York për ku ishte edhe samiti i OKB-s. Dakor, po ama dhe atje kish besoj ka pasur një perimetër sigurie. Domethënë ata nuk kanë vajtur të dyert e godinës së OKB-s. Ne ta çojmë komplet jashtë Tiranë për, nga se ka frikë zot Rama. Nga se ka frikë që liderat botëror do të marrin vesh që shqiptarët po protestojnë për drejta dhe liritë e tyre. Pra është një perimetër sigurie. Janë nën presion gjatë gjithë kohës dhe gjatë gjithë kohës shqiptarëve i privohet e drejta, i censurohet e drejta e fjalës, po i censurohet e drejta për të protestuar. Nga ana tjetër, korrupsioni është në masat maksimale. Pse nuk duhet ta di Macron që Shqipëria përballet pikërisht me një korrupsion të klasave më të larta? Jola, juve kur flisni për këto gjëra, shpeshherë i referoheni raporteve të Departamentit Amerikan të Shtetit. Të dashit kryesisht, po. Mi referoni raporteve të Bashkimit Evropian në lidhje me Shqipërinë, me luftën kundër korrupsionit e tjerë e tjerë. Kjo presupozon që ata, këto gjëra që ju po thoni tani që doja të regoni duke dalë në shesh, ata i din, sepse ju i referoni këtyre raporteve. Fakti që Rama ka një nonsens kjo histori. Ka shumë frikë, të regon që nuk është të në vërteta ashtu si që është. Fakti që unë munduan të manipulojnë pikërisht 12 nëntorin për të shitur në mediat europiane si një protest vetë për rritje dhe çmime, gjë që nuk është e vërtet, sëpse qytetarët ishin shesh dhe protestuan për censurën, protestuan për çmimet, është e vërtet, por protestuan edhe për faktin që Shqipëria sot është Shqipëri e gomoneve. Po mirë, ata kanë... Protestuan edhe për faktin që në vënd që t'hiki qeveria, po hiki shqiptarët ata, qëtë ata, ti. Ata kanë edhe ambasadorët e tyre këtu. Pra kanë naturisht edhe format tjera në cilat vjelin çdo lloj informacioni që i duhen, qoftë për kryeministrin Rama, qoftë për qeverinë shqiptare, qoftë edhe për opozitën. Ata i kanë këto informacione.
cilat informacion. Ja këto, edhe këto që thua ti. Edhe pretendimet tuaja në lidhje me qeverisë shqiptare. Si? Kan atëherë nëse BE-ja i kishte këtë lloj informacioni, unë do i kthem prap portit Durrësit dhe do them pse e ktheu pikërisht fondin e 28 milion. Se me sa duket edhe ajo është afër jush të pritet. Po ta jap këtë bonus. Po ja pra që paske informacioni. Duhet i hiki e drejta e fjalës lirë dhe drejta e tubimit, ndërkohë që 6 dhjetori është një mënyrë shumë qytetare për treguar që ekziston. Ne nuk ju heqim të drejtën e tubimit, po në këtë perimetër nuk e bëni dot. Për të treguar udhëheqësve të BE-s që qeveria aktuale që ne flasim, jo vetëm që nuk i pyet sepse censuron gazetarët në radhë parë. Ti shumë gazetarë shkojnë për riedukim sa herë që flasin me zotin Rama. Dhe atëherë nëse ju si gazetarë e pranoni në nuk ndodh. Po edhe ne afër Korez veriu kemi se Korea e veriu nuk shkojnë gazetarët për riedukim. Po për riedukim po shkojmë sepse po i lëm nga tre muaj pa drejtë pyetjesh. Dgjoj. Ka një je dakord që Ojola, je dakord që ka që duhet të ketë një perimetër sigurie kur vin figura kaq të rëndësishme në Shqipëri. Ne kemi frikë pra. Çfarë pritet që të bëjnë shqiptarët? Është normale, më është gjithmonë ka lëvizet me një perimetër sigurie. Mirë se ardhje, shqiptarët kanë zgjedhur një formë për t'i thënë mirë se ardhje samitit Bashkimit Evropian, për ta bërë atë me dije se kush janë problemet reale të shqiptarëve dhe është. Ti po thua tani pse s'po na lën ti pufin? Jo, mos ka lidhje pse në çfarë pike thash unë këtë. Po jo pra, domethënë që është kështu mirë sa ardhje, neve do i përqafojmë ata, do i themi sa shumë i duam etj etj. Patjetër, duke pra, po... i bërë me dije situatën aktuale shqiptare. Unë pyetja dhe pikpyetja e madhe e çdo qytetari shqiptar është nga se ka frikë Rama. Nga se ka frikë Rama. Unë do doja t'i bëja një thirrje me që jam këtu të gjithë qytetarëve të Shqipërisë që me 6 dhjetor të jenë aty më shumë se sa kur, aty ku do të zhvillohet tubimi dhe të jenë gjatë gjithë kohës më shumë se sa të lumtur që të jenë pjesë e këtij tubimi, sepse do thonë fjalën e tyre të lirë për mos u nështruar monizmit i cili është dita ditës gjithmonë e më afër shqiptarëve. Në vizita dhe në takimet e niveleve të tilla ka gjithmonë një protokoll. Dhe protokolli po BE-ja më fal, BE-ja e mirëpriti pjesën e protestës dhe i tha në deklaratën që ajo nxori, nuk ka se të privohet kjo e drejtë shqiptarëve. Si do thoshte ajo që ku erdhi presidenti? Mos na shqetësoni se thoshte dot. Alban, në vitin 2007 në çdo votës ka proteste kur ka samite. Po, në rregull. Rëndësia që kanë këto samite shpalos deri në detaj problematikat reale që kanë qytetarët dhe qytetarët duhet të kenë guximin, forcën sepse janë fëmijët e tyre që po ikin në shkollë. Dakor. Dhe sepse ato gomonet janë kosto më lart jetësore që paguan gjithë secili për të bërë një rrugë që nuk e dija ka tim pas apo jo. Është ky, pse besojmë që rasti konkret nuk është zoti Rama i cili mund të ketë ndikuar që të bllokohen rrugët dhe të mos lejohet protesta në atë pjesë. Sepse zoti Rama do t'i leverdiste një protestë. Nuk e besoj që i leverdiste. Sa më shumë zhurm, sepse do t'i thoshte në fund ditës, ne jemi vend demokratik, kemi dhe një opozitë që proteston dhe se nga smonjeri. E pra, kjo është fakti, pra, unë them që nuk është nga ky tubim. Nuk është ky problemi. Në çdo vizitë, në çdo samit të niveleve të larta ka një protokoll. Po pra, dhe protokolli është thotë qartë. Janë disa zona që nuk lejohet, janë disa zona që lejohet. Ku erdhi presidenti amerikan George Bush në vitin 2007, u bllokua nga Rina si gjithë Tirana. Dhe e njëjta gjë, ndoshta jo në përmasa të tilla, ndoshta në përmasa të tilla, po në përmasa pak më të vogla, do ndodhi edhe në rastin konkret. Vjen presidenti francez për herë të parë, historike. Tani ti them gjëra siç janë, vjen kancelari gjerman. Po mos njihet kancelari gjerman me italian, keq qeverisë. Po nuk ka nevojë të njihet nëpërmjet një proteste, Jola, sepse kanë burime 700 burime informacioni. Po të njihet, do të njihet, pa i thotë jo këtu se këtu e kemi problem. Si do të njihet? Si mendon ti? Se kanë frikë, mo çfarë presin këta që do bëjnë qytetarët me 6 ditë? Po presin këta që do bëjnë. Ne kemi dhënë shembujt konkret se çfarë kanë bërë qytetarët në protestat, qoftë në 7 korrik, qoftë në 12 nëntor. 7 herë që po e thua këtë gjë, do ta lësh gjë të gjon një sistem i partnerëve ndërkombëtar, të cilët nuk duan në mënyrë kategorike të kenë njerëz sa do qoftë afër ekipet e sigurisë, agjensitë e sigurisë, që të kenë njerëz të cilët do protestojnë afër. Është shumë e thjeshtë, më kaq. Okej. Meca. Të shpreh konferencën shtypi nga fillimi që të pak mos më ndërprerë. Nuk funksionon kjo muhabet aty.
Njëta gjë gomonet. Ti po e thret vetë në duel tani. Është vërtet mo gomonet, po ikin shqiptarët për Nagli, po ikin me gomonet zotrin. Ndoshta në jetën e tyre. Nuk ka asi baza juaj militare, po është më tani. Ka qendra larguar nga vitore. Ja filloi konferenca. Tashun të të. Po vetë thirrë. Po çe thirrë bur. Tani ata që të punë do bëj. Tani. Po shoh diçka aty. Po shoh profesor doktor Sali Berishën me 7 bodyguard rreth rrotull. Ndodhet në ambientin e vet. Ndodhet midis militanteve. Pse i bësh atë bodyguard? Ka kush ka frikë Sali Berisha? Bodyguardët. Ku i ka? Kupton çfarë me dio të kriteti flisni? Kam numëron pak në foto ku janë. Po ja i ke, ja që i shihje atje i ke, ti apo me emra dhe me emra. Unë aty ngjitur kam qenë. Edhe me emra dhe me emra, po nuk flitet në këtë formë zonjë. Masat e sigurisë janë masa sigurisë që janë protokoll. Me të cilat ti nuk lejohet të ndeshesh në emër të ashtu quajtur në emër nga kush friksohet. Dgjoj, tash do të thotë me shtypin apo s'të lehtë thas. Me që ju i dini të gjitha. Po tani lej të gjitha, në lere konferencë shtypit mos e fale tani. Tani e dyta pyetje që do të bëj. Më thuaj jam deteror tani. Drejt për drejt, po më po këtë do të them. Më thuaj një televizor, një ambient publik, një ambient mediatik që ju nuk kini hapësirë për të bërë të konferencë shtypi. Më thuaj një, që ju synuar e drejtë e fjalës në këtë republikë. Më thuaj një, asë një. Si? Bile dhe këtu ja ku po fletë konferencë shtypi, ke thënë gjithë kohë dhe s'ka pengu njëri. Po bim të batë. Ja po më pengu njëri, pas të e tretë, po jo se ke thënë fjallë, po ti i përsëri që të tërë. Jo, po i përsëri që të tërë, s'ka të bëjmë në ju nuk po mjep një përgjigje, pëse Rama ka penguar njëri. Po pse ka frikë Rama? Tani, obsesioni juaj, që doni me do mos të prodhoni frikë, një gjë që nuk pyet njëri për një fare fare. Më thonë nuk pyet nga protesta. Rama nuk ka fare frikë nga ju pse? Se protesta tua ja, protesta tua ja. Dëgjoj. Ky është obsesion ju. Ju është mbushur mendja që kur dini 10.000 veta të mbështetin shtetin, nuk pyet njëri për ju. Mësoj, nuk pyes deri. Jetoni ju në Shqipëri në përditshmërinë tonë? Po, jetoj. Sa kushton një buk aktualisht që flasim zotri? Po ta them unë. A pyete? Sa kushton një ikje me gomore që ju as nuk e pranoni? Po ti them unë më gjithë. Po më thuaj pra. Ti them unë më gjithë. Po pikë së pari më thuaj nga se ka frikë Rama. Varet a ble buk apo jo. Se ai sa i shkon kafja ditore Ramës, ata marrin asistencë sociale. Ora, obsesionin tuaj, thash edhe një herë. Problemi që keni brenda vetes, që doni me ta shoqëtur protestat, i futni frikën në kult kur nuk pyet njëri për ato, ju këtë nuk kuptoni. Ju vetëm që bëni protesta të bëni frikë. Tani, të vazhdoj pika tjetër. Atëherë nga çfarë ka frikë? Të vazhdoj pika tjetër. Do t'i themi rrat gjithë atë, veçmin e bukës do ta themi dhe gjithë atë themi. Flitet për një, ta themu, një takim, i cili është takim historik në Shqipëri. Pse është historik? Për herë të parë, po vinë lideret e Bashkimit Evropian në Shqipëri dhe po vinë në Shqipëri për të bashkuar shtetet e Ballkanit Perëndimor. Po e dini kush janë shtetet e Ballkanit Perëndimor? Janë 4 shtete në të cilën faktori shqiptar është bërë faktor decisiv. Dhe fakti që ata po vijnë në Shqipëri, po jep mesazhin simbolik që në paqen, në stabilitetin, në qëndrueshmërinë e Ballkanit Perëndimor, faktori kryesor është faktori shqiptar. Dhe mesazhi kryesor. Po mirë, është çfarë? Si filloi Gjurmusi? Dëgjoj, se do dalte kaja tuaja. Pra misioni i Hadis Tyre është për të thënë që faktori shqiptar në këtë moment është va bër faktor decisiv në Shqipëri. Qartë. Pikërisht në këtë moment, kur çështja që po trajtojnë ata nuk është fare politike, më fare. Është çështje kombëtare. Po a mund të pranoj një person i cili i fallur në grada nga amerikanët? A mund të pranoj një person i cili financohet nga burime ruse që Shqipëria të marrë këtë mision që ti je të qendra qendra Shqipëria të kthej qendra e bashkimit të Ballkanit Perëndimor? Po bie në kontradikt. Nuk bie fare. Ja ja ta them unë pse. Në qoftë se ata nuk pyesin për këtë, atëherë nuk ka asnjë rrezik ta bëj Berisha atë dhe nuk zgjidh nuk përse prishet filloi. Prit, dakord. Dhe në qovë se deri dje, Rama, për të qënë demokratik, dhe sa bëni, o bëni, gjithë të vizje bëni, këtu të sheshim bëni, i ke partë këtë një policë, graka, vetëm zonja ka ati që në përbërë. Jo, mëse ishin policë, të të shumë shkondoni, ishin dukshë policës. I mbanë mëndësi, bëndë e Sali Berisha,
Garda e policisë. Ai ishte frikse, po policia është që tregon frikën, por. O zotri, urdhë, tani vinte pjesa tjetër. Linja aty është me policë. Këto janë aktivitete ku shërbimi, shërbimi jonë i fshet. Shërbimet partnerë të fsheta. Shërbimet jo vetëm partnerë të shtetet tonat, por edhe të partnerëve që do të vinë këtu. Plus gjithë policia dhe gjithë strukturat e zbatimit të ligjit të Shqipërisë janë në gjendje gatishmërie numër 1 që ky aktivitet minimalisht të ketë garancinë e sigurisë, e sigurisë, e sigurisë. Dhe këto janë protokolle në çdo normalisht, po. Po mirë, në këtë moment bëhet rrethi sigurisë. E njëjta gjë dhe protesta lejohet, po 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 jo këtu. Lutem se këtë do them, këtë do them, në çdo vend të botës, dhe atje ku bëhen protestat, që këta mburen në gënjezetën që bëjnë protestat, bëhet rrethi sigurisë dhe thot zotri brenda këtij rrethi bëj çfarë duash mbash. Brenda këtij rrethi nuk do futesh. Pse? Sepse ne nuk kemi prevalon mbi lirin tate për të cënuar lirin e tjetrit. Është siguria, është siguria e tjetrit. Po se po cënoj sigurinë e tjetrit, nuk është liri, po është përdorim lirie. Atë dëgjoj zonë tani, dëgjoj edhe një këtë. Kjo është kushtetuta dhe kjo është parimi numër 1 në demokraci. Liria jote përfundon në momentin kur ajo cënon lirinë e tjetrit. Liria jote përfundon në momentin kur ti me lirinë tate cënon sigurinë e tjetrit. Atë për të cilën shërbimet partnerët të gjitha, okay, thonë, kjo është rrezik sigurisë. Dhe unë e prisja, dhe unë bile abitesha, ky shtet, si mund të lejonte, si mund të lejonte dhe si mund të garantonte sigurinë e asaj trupe që është risku më i madh që merr Shqipëria dhe do të jetë suksesi më i madh i policisë dhe i shërbimeve tona që ai suksesi, ai aktivitet të dalë suksesshëm në Shqipëri. Okay. Për të thënë që ky shtet ekziston. Një fjalë të fundit, o Jola Truda. Të siu lejeri më thonë, sipas nenit 47 kushtetutës tubimet janë të garantuara dhe është drejtë lirisë themelore. Unë mendoj që ka çdo ditë, a mund ta pengoj më tani? Ta mbaroj. Ose do farmu kështu, ose ka penguar njëri lirinë. Po ja pra po lesë çdo ditë çfarë do të thotë? Që mendoj që duhet protestohet në Shqipëri, por ky rast, ky event me datën 6 mendoj që është zgjedhur politikisht nga të dyja anët për të bërë show, për të rritur atë sulmin politik i cili është i lartë prej vitesh tashmë. Dhe mendoj që përdoret nga të dyja krahët në mënyrë që edhe të fitojnë politikisht të qytetarët, por dhe të tregojnë dhëmbët me ndërkombëtarët. Dhe kjo mendoj që nuk i shërben, besoj, as Shqipërisë, po besoj se nuk i shërben dhe vetë qëllimit që ka opozita për protest paqësorë dhe për të ardhur në pushtet, besoj. Okej, okay, ju falenderoj për bisedën, juve që na ndoqët, do të rishihemi të hënën në orën 22:30. Deri atëherë, fundjavë të mbar. Mirupafshim.